Mishte erdhët në dritare, zonja Oxha. Mishte ju gjitha, Rudina. Unë të doja sonte të ndanim bashkë 10 ditë, 10 kujtime të 10 dekadave, jam pothuajse 10 dekada të jetës suaj. Duke nisur me një periudhë që ndoshta nuk njihet, periudha e manastirit. E nisi me një kujtim nga shtëpia e lindjes, nga vendi i lindjes, nga qyteti i lindjes, nga fillimi. Unë kam lindur në manastir, në 8 shkurt të 1921, nga prindër Dibran. Po pse në manastir? Sepse fisi i Gjuklinëve e ka prej artën nga Marsia e Madhe, deri lindore, edhe nuk e di për çfarë syje, ato kanë zbritur poshtë, janë vendosur në Dibër dhe aty kanë banuar për 200 vjet. Po erdhi një kohë që ata u detyruan të shpërngulen nga Dibra, sepse në fillimin e luftës së dytë ballkanike, të 12-13-s, Dibra u sulmua nga forcat serbe dhe bërë një masakër të pa dëgjuar, doji e shkatroi shtëpinë, bëri vrau burra, dhunojti, kështu që popullsia e Dibrës u detyrua të largohet. Ndërto dhe baba im, bashkë me 5 vëllezrit e tija, nënën dhe familjet e tyre, morën rrugën e Ikjes, po bërë. refuzimin, dhe më po, të refugjatëve. Edhe arritë në Elbasan dhe janë vendosur në Tekalaja e Elbasanit. Bile, unë kam gjetur dokumenta më vonë nga arkivit, që i kanë të përshkruar dhe janë të regjistruar dhe gjithë antarët e familjes time me datë lindjet e tyre. Dhe me thënë ishin në regu. Natyrisht aty ishin shumë vështirësi, jetuan në kushte shumë të vështira, tregonte nëna që një thes me miell kushtonte një napoleon flori. Edhe pastaj në fund të 3 vjetëve, kur filloi edhe lufta botërore 15-të, lufta e parë botërore, ata u detyruan të marrin rrugën e kthimit. Po kur erdhën në Dibër, ata gjetën çdo gjë të ndjekur dhe shkatruar, edhe të shtëpinë tonë, që ishte një shtëpi e madhe, se familja ishte e madhe, 5-3 katëshe, dhe nëna gjithashtu i gjeti të ndjekur gjithë ato sënduqet edhe kostumin kombëtar të nusërisë, se ajo ishte 14 vjeç nusret, po sa ishte martuar, që më kishtë treguar nuk i mori me vete, sepse mos i prisheshin, I kurse ruante për atë ju, i ruante për udhëgjën fare, vajzën. udhëgjën fare. Kështu që u detyruan të shkojnë në manastir. Tashi, manastiri nuk ishte i panjohur për familjen Gjuklini, sepse atje gjyshja time, dhe më thënë nëna e babajt, kishte një copë tokë dhe nga ana tjetër trashëguar. Nga ana tjetër, babaj im kishte mbaruar gjimnazin e mirënjohës të manastirit dhe kishte qenë dhe kryetar komune, jo kryetar, mbas edhe nën punës në komunat rreth e rrotull të manastirit. Edhe prandaj u vendosën atje, morën një shtëpi. Edhe në këtë shtëpi unë kam jetuar. Tashi, gjithsa pyesin të them në një kujtim, unë mbaj mend shtëpinë edhe diçka nga manastiri. U Aq kthyet sa. ndonjëherë në manastir? Po, jam kthyer në 98. 98-ën keni shkuar në 98, manastir. tashi do të flisë unë se me gjithë atë më mori malli atëherë, në 98, kur unë kisha dalë edhe në Hamburgu, edhe bashkë me një mik nga Struga kemi shkuar në manastir, edhe atje kërkova shtëpinë, që i kisha dhe adresat e vjetra, në slavisht edhe në turqisht nuk e gjeta Asgjë. dot. Gjetën ndonjë Natyrisht gjë? kishin bërë 70-80 vjetë, janë bërë edhe ndryshime, dhe jam çuditur se atje gjetat në të shtëpin, ato, kongresin e alfabetit Shqip,
që babai ose prindrit nuk na kishin folur ne kur je, po si duket nuk na kishin folur se ose pse isha e vogël, akoma 7 vjeç, ose ishin kaq të shtypur, kaq të përndjekur sa heshnin, si thua. Po gjithashtu gjeta lumin, gjeta parkun, se kalova në një gjë tjetër, po undesha të tregoj për shpinë. Do më thënë që kam shkuar, se mali si të qofë për vendlindjet të me. Por kujtimet e shpis, në shpin, ishte një shpi dy katëshe me ngritur disa shkall nga dheu, e madhe me nga 10 dhoma, se ishte një familje e madhe, dhe kishte dy obore, oborin e pasëm, që hynte nga një derë, si që kanë qënë derët, e që mo, dyërët e që motit me ato deriçkat e vogla, që ishin më shumë hapeshin të më dhatë për ngarkesat të më dhatë të bereqetit ose gjerët tjera, edhe një portët, një obor tjetër për para oborit, a i më i regullt, dhe mbaj më fost mirë me gjithë ambjentet që kishte jashtë, fura, guzhina, ambjentet e tjera të pastimjetëve që pastronin borën e tjera, dhe nga krahu tjetër kishte disa pemë, ndërta unë më kujtoj ftojtë, kishte ftojtë shumë të mirë, që unë edhe në vite, si thuash, kur i kujtoja, i mbaja mend akoma erës, sepse shtronim në dhomë për gjendimet që i ruanin këto. A gjithë shpia të shi, unë mbaj mend vetëm dy ambjente kryesore që kanë qenë të dashura për mua. E para shpisë, në hyrjen e shpisë, kishte një verandë, sa një dhomë, e rrethuar me kandjella, drurit, edhe e mbuluar sipër dhe me kanë mbetur në sy ato akujt që rrishin në çatia si shpata, si thuash, që natyrisht në çuditshme edhe sidomos dobora që binde se manastiri bënde shumë ftoht. Edhe kishte për disa muaj, por, kështu që obori kishte shumë pak lule, thënë ose në një vazhë. Po për neve këtë kjo verandë, kishtë rëndësi se në peharë rrinin graria, edhe prisnin dhe mi, keshat aty, edhe në dimër, si do mos për ne, kishtë një vlerë të veçantë, se neve aty losin. Po të shi unë, linda që thuash e para vajzë e shpisë, edhe fëmi, se fëmi të gjëzajtë masë, cili kishtë e vdekur, ishin larguar me në natyre, në më thënë nuk ishe shpi. Pas me e lindi gjeraj tjetër një vajzë dhe që u bom që ishte shokja time e vetme. Pas e lindi vëllaj tim edhe gjeraj bërë një djallë, në më thënë ne katër fëmijët ishim kjo losim vetëm për vetëm. Nuk njini një botë tjetër, botë ajo në ishte shtëpia, ishim si të ngurjuar atyre. Gjua ishte Shqip në shtëpi, flita i Shqip. Në shtëpi, po. Shqip, nësa jashtë Macedonisht? Jashtë është, neve jashtë dilnim vetëm në rast, kur në merte nëna për dore, edhe shkonim në farefis. Edhe unë njo vetëm ato rrugë, sepse në manastir kishin arru dhe familje të gjuglinëve, kushrit të tonë, të uruqëve, që janë prapë disa për tyre të njohur, edhe sot, edhe kanar të tërë në Tiranë përse, edhe miku ju një shkrimtari Aki i Stërmili. Këto ishin vizitat, ose një tjetër, si të thuash, zbatim ose arktim tonë, ishte kur kunatat, sidomos ajo vogla që ishte turqelesh, sepse ishte nga minoriteti turk i manastirit, ajo ishte shumë qeflije, edhe për lullet, për blerimin, sa dhe kafene pinte për para një bazë me lullet. Ajo bëjë sebebe dhe i tërhiqë të kunatat edhe neve dhe shkonim në parkun e madhë së manastirit. Manastiri ka një park shumë të, kishte të pak të, një park shumë të bukur. Edhe se që pyëtë me që i dola për para, aty jam këtë dhe nuk e gjeta më ashtu si që ishte, kur shkova për të dytin në 98.
aty ishte se lodhte në park dhe na mbetet për nënat merrshin kafe me sheqer pluhur, domethënë si për të kaluar kohën dhe ne na duke sikur ishte një gjë e madhe aty dhe na lejonin ta lyenim gishtin një çik edhe ta provonin. Kështu që ka mbetur një kujtim i bukur. Kurse për qytetin kam njohur shumë pak, domethënë se në mes të babai me aq sërë për të blerë për shpenzim, në qonë të në dyqan, më kam betu që mërshim shkop sheqeri që si fëmi, edhe dëborë me shurup të kuqë, dhe më thënë këto kam ashtu. Lumi ishte po aty, bësh, betëm në një rast që bësh në një eveniment, si që ishte në 6 janar, hidhesh kryqet, dhe më dhe me them, këto mbajnë mund. Ne vë detyruam pasaj, unë kam kujtime, dy kujtime të hidhura që asë nuk, mase nuk duhet edhe ti përmante se aty vdiq një djali gjergjajt nga tuberkulozi, shumë i ri, djali i ri, po a i rinte i mbyllur në një pengjere dhe më kujtohet vetëm ftyra që rinte në bandase i rneve, me them, ose unë, të vetë me së mundi që baj mëndë ishe rrë skarlatina. Edhe unë fillova të ëjnëte, unë fillova të më meret fryma, mirë po prindrit nuk lajmëroni sepse ishte, po të lajmëroni bëhesh karantinë familjes. Familje ishte madhe, gati 20 vjetë vetë, edhe prandaj nuk kursiti doktorin, a i tha nënës, po i zonjë, tha, jeni shumë të lumtur ta, që nuk keri ditur ta që në qalë ka qenë bajzës edhe për 24 orë, tha, ti të ta kisha humbur. Kështu që ndrueshi. Ta shi, unë dua dhe të kujtoj një dy gjera prapë për shpinë, më zonë, ja, është edhe në madhin base, po, si thash, dhoma e ndënjes, atë që thash dy kujtime, kam dy ambjente, kjo ishte verandës dhe dhoma ishte e madhe për dimër me sobë në me tullat, të rëmurin, e ngrohë të rëdimrin, e mbuluar me ashume. Dhe në shpi duat të them këtë, që edhe në atë kohë dhe që ishim një familje qytetare, si thuash, në shpi nuk ishte as krevat, nuk maj mund të kishte as krevat, as së tryez, as karike. Më thënë, këto se vëndësoshin me ato mindere, tej për tej, me pëngjere të ngjitura, të zbukuruara, me humeira të qëndisura, me qule, me qiltera. Ose edhe kjo më sjellë në mendje mua, kretë të ngjashme, kur kam bërë një vizitë në Gjirokastër, në shtëpine Baja Topull, Baja edhe Qeshisë Topullit. Po njësoj, dhe me thënë, si duket, ishte një stil otomana, në asaj periudës otomane, po. Kurse edhe në atë kohë hanim në sëni, dhe me thënë në sofër, vetëm në vënd të drasës, për i drase, ishim për një metali që vinin edhe në turke, nuk di qa metali mund të quet ajo, edhe të rënda, edhe hanim me bura me grana, kjo pikpame nuk ishte në një ashumë në shpinë tonë, edhe me fëmijtë së bashku. Kështu që, ose për lodrat, nuk njëjmë atëre lodrat që dole më vonë, që njohë më vonë, pa le këto të tanishme. E kishë me kukla dhe top vlecke, si të suash, ose me ara, me guralecë, me gjera të këtilat. Një kujtimi dytë i rëndësishëm jetës suaj është largimi nga manastiri. Ikët me ju vinte keq që po e linit atë shtëpia të vend, apo s'kishit shumë çfarë merrnit pas? Ose më mirë, kujtojmë pak rrugën që u solli në Tiranë, në kryeqytetin e jetës suaj. Po, neve u larguam nga manastiri, babai tim u larguam nga manastiri. Dhe të them të drejtën, unë nuk kam pasur në një keqë ardhje, përveç që ndajsha me kushërirën time, se ata ikën në Turqi. Në më thëmë, familja Gjuklini u shpërbë
12 ditë më të vogël kishin ikur me kohë në Turqi dhe atje vdiqen dhe ata na tuberkulozi. Kështu që unë vija në Tiranë me një qëtë që dhe takoja baban tin se i kishin ikur më përpara, i gjeti punë pa në tërhoqi neve dhe arsyeja që neve nuk shkom Turqi, por në erdhëm në Shqipëri, ishte se unë isha në moshë 7 vjeçare edhe tashmo unë duhet të hyja në shkollë, në shkollë Shqipe, se në manastir një të tillë nuk ishte. Kështu që kam marrë këtë rrugën, shkuam në të kaluar, si thuash, në Dibër, që njoha për herë të parë në Dibërën, pasaj kam kaluar dhe dy herë të tjera në Dibër edhe propushime në kohën e regjimit të Zogut, por edhe në tamam ditën e shkrimit nga nazifashistët, unë isha organizuar dhe atë kohë isha në ato zona, edhe kam qenë edhe atëhere. Kurse pasaj, disa ditë i kaluam dhe në Peshkopi, pasaj, ku unë më vonë shkova dhe si depotete disa herë, edhe e njoha shumë mirë, dhe më në fund të me në organizua udhëtimi për të kthyer në Tiranë. Vetëm ju me nënën edhe me vllain ishin bashkë? Vetëm edhe, tash vetëm me dy qiragji që ishin nga greva, do më thënë nga fshati i nënës time. Nga babai ishte greva nëna time. Edhe ato dy qiragjit me dy mushka, në njërë mushkë i vinë nëna time me dy ngarkesa vogla, si thoshim ngarkesa të vogla, do më thënë kishim ikur në shpia vetëm me robat ndresës kështu. Kurse në mushkën tjetër, një gjë që më kam betur në sy edhe në kujtim, ishim neve të dy me vëllan në një mushkë tjetër në koshat. Mësën në kishin reguluar edhe futur në koshat, si ato koshat e mëdha që përdorim për transport të rrushit, të korjeve të tjera. Kështu që për mua ishte nga një anë një farë një frike, të më thënë nga anë tjetër, ishte kurioziteti se çdo gjë për mua ishte ere, se të isha vetëm në qytet, në një qytet dhe jo që një jetë shumë gjë. Një hapyje, rrugë, shkëmbinjë, rrugë të vështira që qira gjitë me zimbani mushkat se mos rëshkistin dhe me thënë, naturisht që kishi prikë, dhe nga nga tjetër, vaj që ishte më i vogël, a edhe qante në, në jërë flinim, në zinë të gjumi, vllai tjetër, vllai qante, edhe e kërkonte të shkonte në prerin e nënës. Në atë rast ishte një gëzim për mua, pastaj frikë gëzim bashkë, se më hipnin shaluar në mushkë, edhe natyrisht më mbante me fortë frenat qiragjiu edhe për krau, edhe kështu kemi arritur ditën e parë në mbrëmje në një han. E kjo hani, unë që është ishte plevës, ishte han i frikshëm që unë nuk e kam harruar, dhe më thëtë, edhe se nëna rinte pa fjetur, dhe se më ka thënë më vozë se hapja sytë kisha frikshme qiriu, më trem të hijet e zezat të qiriu në... Kurse nëna në ruante, se më ka thënë nga krepat ose miqë që ishin sa një masë që të rëmbeni dhe këpucët. Dhe për këtë rrugë, të më thëmë për këtë emrin e Sremblevës, unë pasaj një shumë në kohë të nishme bile, kam dëgjuar që në atë rrugë kalon rruga e Arbërit. Edhe unë të shime do që pas kam bërë rrugën e Arbërit. Dhe natyrisht unë e përfetyroj që si një autostradë të ashti, edhe në këtë hanin e zi, të më thëmë të Sremblevës, do ngrien hotelet e më dha luksoze për turistët të tjerë. U arrita në Tiranë, arritëm ditën e dytë, në mbrëmje, në afërsisht pa u erur, edhe kaluam shkallën e Tujanit, që i thonë, që është në rrëzët të malit të Dajcit. Dhe aty bëm edhe një copë për rrugë, pasaj për të hyrë në Tiranë, zëbritëm në mushka, dhe më thënë, dhe ato për para neve duke ndjekë se do të, ato e dini se ku do shkonim, me nënën edhe me ne të dy përdore, arritëm të një anë që është si thuash e njohur tashi,
në një kryqëzim rrugës te Selvia, kështu quhet ajo. Në rrugën e Divrës është një kryqë, ja, 5 rrugë aty. Aty ishte një hanë, natyrisht ishte diçka me përparuar në ishte blevës, por aty në priste babaj. Ne u hodhëm në qafë babajt, ta që i prapë është të tregoj se është meren në mund të gjëndje në zakone me tonë, që në nuk u përqafuan me babaj, vetëm babaj e pyeti si shkuat me i grua. Mirë, tha, hajde, tha, të qojnë në shpinë. Edhe qojnë në shpinë, aty afër, që kishë marë babaj me qera, me një dhomë e një guzhinë ose shpi zjarri, që i thonë tiransit, i shpa o gjakë, pa tavan, thënë që tymi pastaj përhape e shashu lirishe dhe të rikesh nga të tjegullat. Me gjitha të, mua nuk më bëri në një përshypje të madhe nga dërshimi që pësoja nga një shpije e madhe. Vija në një ambient që ishte ashtu, po pse ndodhi kjo, sepse të nesërme me babarë, neve dolëm në Tiranë. Si ishte Tirana 1928-ës? Tirana që gjithë t'ju? Të nesërme ndë dolëm me babarë, dhe unë, mua mu dukë si një mrekulli, që rrugët ishim plotë me njerës, dhe njerës që flisnin në Shqipë. Edhe të ishin të qeshur, qoftë në dyqane që shkonim, qoftë në atë shëtitje që bëm. Prandaj ishte një gjë e jashtëzakonshme, një ndjenjë e jashtëzakonshme. Po gjithashtu ndodhi që ato ditë ishte ceremonie për vjetorit të shpalljes së zogut mbretë. Edhe shkuam në sheshin Skënderbeg, ishte po ky shesh i sotshëm, do të thënë mbushur me burra dhe me fëmijë, shumë pak gra, pak të, me peshë asnjë kështu që nuk na shoqëronte dhe nëna, do të thënë vetëm me babar. Edhe aty pam për herë të parë fishekzarët që nuk e kishim parë, do të thënë. Gjithashtu një mrekulli në vete që dita e parë e shkollës. Më thënë, dhe natyrisht kjo është një ngjarje jashtëzakonshme për të gjithë, po për mua ishte veçanërisht se unë vija në një vend tjetër. Për herë të parë ishim me shoqet, mësuset, me thënë, në kontakt me librat mora, me të gjitha këto, dhe veçanë se do mësova dhe gjuhën Shqipe, se unë kisha dialektin tim, dhe më thënë, unë ambientova me njëherë me shoqërinë. Dhe ndoshta, në kjo gjendje që e re për mua, kresisht e re për mua, unë e kam shpeguar ka ardhur ai gjitha i zeli tim i madh që i kam pasur për shkollën, për leximet, dhe më thënë, u bëra një njeri tjetër, si të thuash, isha i gatshme për çdo punë, dollëm prire meresha me vizatimin e atyre mjeteve musimore në fillim, me qefë të madhë, gjithashtu në garat që bënte shkollat dhe e mbajs mëndë që në klasën e 5 të fillores, në përfundim, u bën një ceremoni e shkollës tonë bashkë me shkollën e Djembe, se i shkollat në kohë, anë atë kohë ishin të ndara, me shkollën e Kuqe, edhe unë atje fitova edhe garën e recitimit të vjeshëve, bëra një shfaqje teatrale, ose një monolog, si thuash, rrobat e tezës, që kishte bënte me rrobat e kombëtare, edhe ishte pjesë e sotirë, Milë të sotirë gurës, që ishte një nga rilindësit e fundë, si të duar që nga koshë ka qenë. Edhe gjithashtu edhe me këngë edhe me... Si ishte një këngë... franceze, në më thënë një lule shqitse, që shqitte lule e verbër, edhe e merë një lule o bujarë nga e verbë të ashtu, edhe unë të e maja me ndërë si melodi, dhe ja tregoja, ja
ja kisha treguar Jorgi Trujes, kisha i fiqe, ishte artiste e poplit edhe ka qenë dhe mësuse në shkollën, edhe kemi qenë miqësi që në shkollë edhe gjatë gjithë viteve tona. Dhe ajo e mbajti mend edhe ma vuri në pentograme dhe e kam një kujtim të mirë. Të gjitha këto të më thënë, janë atë kanë caktuar kthesën e parë, si thua, në jetën time. Përmendët një moment që nëna nuk ishte, sepse nëna ishte mbuluar, nëna juaj ka qenë mbuluar, që do të thotë që ajo duhet të ke dashur të mbulonte edhe juve. Po pikërisht, me të mbaruar shkollën fillore, isha 12 vjeç. Do më thënë, këtu ndodhi për herë të parë përballja time me zakonet e kohës, edhe me nënën time, me familje, me cilën isha unë jashtë zakonisht e lidhur. Sepse nëna, pikërisht sepse ishte me çarçafe dhe me pershe, ajo thoshe që tashi erdhi koha që unë të vësh çarçafin, do me thëmë për të dalë. Edhe thoshe shoqet më pyesin, do me thëmë, e mbulove vajzën, dhe mirë po kjo ishte një gjë e pa pranushme për mua, sepse e kisha ndjerë që ne, atë të lirisë, të kisha mësuar shumë gjera. Edhe pra ne kundështova, dhe më thëmë, filloj ajo një qikë, më ndimoj shumë mësusja, vetë mësusja klasës 5, Nazmia Xhepa, që ishte një vajzë Tiranës, që kishte kaluar dhe ajo po në një vështirësi të këtillë, dhe më thëmë, edhe kishte fituar. Dhe kështu më në fund duke qenë dhe babaj tim pak i quajtur si liberal, se është e marrë me klubet e gjuhës Shqipe, dhe më thëmë, ishte i njohur në këtë drejtim, unë fitova. Më thënë dhe ishte fitoria e parë drejt një farë qlirimi, dhe më thënë shkoputi nga zakonet e kohës edhe të bëndë. E mund të them që isha unë e para vajzë bashkë me Shyret Turkeshin që u bë gruaja e Kerem Çabejt, po, Dibran ishin ato. I kemi qenë vajzat që vazhduam mësimet në shkollën e lartë. E shkollën e nga. Ta shi këtu unë, atë të që ma pure desha të themë dhe një, unë u ktheva në manastir, me gjithse, dhe më thënë, arrita të shikoj se që jetë kam bërë unë në manastir, si e ngujuar unë, dhe gjithë neve, dhe më thënë, gjithë shqiptarë. Dhe më thënë, edhe nuk është, bile, edhe nuk mund të themë se nuk ka fshatra dhe sot, që në Maqedoni që kanë që bojnë akoma në këtë mënyrë. Megjithëse ka ndryshuar shumë, kanë shkolla, kanë ashtu, po unë kam dëgjuar dhe në manastir, po bësh një luftë për shkollën shqipe për fëmijët shqiptarë. Babai juaj është shumë interesant në këtë histori me të qenit liberal, me të qenit i përfshirë në klubet e gjuhës shqipe. Ju e keni përmendur një herë bashk kur më keni thënë që ai ka qenë quaj frimason. Po Frank Mason i quanin djetë, sepse quan Frank Masonët, por ajo përdore dhe në rastet për klubet Shqipe, dhe me thënë që bëheshin me përhapje në gjuhës Shqipe, ja dhe në mbështetin e kongresit që u bë për gjuhën Shqipe, dhe me thënë. Se aty edhe Gjergjaj ishte, ka marrë pjesë në kongres. Unë nuk besoj si pjesëmarës këshu, po ishte si përkëthys, se ishte shumë i rinë atë kohë dhe ma këtë të lajmë, këtë të re, më ka thënë vetë Skënderi Luarasi, të më thënë, që Arif Gjukleni, të më thënë, ka qënë në kongrese, e ka parë në dokumenta, nuk e di. Kështu që ishë në klubet, edhe bile në naime, kur ikëm në manastiri, që si stash mori vetëm dresat e saj, ajo mori dy libra që i manim pësheur në shtëpi. Lullet e Verës dhe Qerbelar, e në infrashit të shtypura shumë me ato germë. Nëna lexonte? Ja, lexonte dhe ishte prapë që të regonte se babai ishte më liberal, se nuk ishte e zakonshme që vuri të mëson të grua së re të ti nusës ti, të mëson të një gjuhë të merësh me gjuhën. Ajo, aji ja mësoj nëna lexonte, nuk dinte të shkruante,
vetëm firmën e saj mësoj, po që edhe atë e harrojnë më, ka një histori i betën që kur i kërkoja një firmë. Qëfar bënte kur kërkoni një firmë? Unë, kur bënim luftën kundër analfabetizme, ishte ajo periuda, më thënë, unë do të një dokument që të do merte këto në një pension, këto të luftës atje, edhe duesh të afirmoste. Ajo thoshte, unë nxitoja të shkoja në punë, për fyri, ajo qeshe, jo, thoshte, po, unë kam harruar. Thoshte, ua, në natime që nga analfabete, unë vjetja duke punuar për kundra analfabetizmit. Më thënë, ishte një ashtuja në të kaluar. Po, dhe nëna jo vetëm lexonte, po ka lexuar gjithë sa vdiqte dhe të pesa vjeç kështu, lexonte libra romane, domethënë. Po i donte me familje, nuk donte të luftët, se kishë vuajtur jashtëzakonisht gjatë luftët, e dua me familje, domethënë shoqërore. Edhe me Monte Cristo, me volumet e tëra, me të tjera, edhe i bante mund të ato, domethënë lexonte shumë, kërkonte tërkohë. E lejoj... Edhe e bekon të babanë për dy gjera. I thoshte që më kalën pensioni, edhe se blente në një gjë cigare pinte shumë, dhe më thënë, edhe që më mësoj të lexoj. Nga ana tjetër aq, në harmoni kishin jetuar, me që më nxite, kishin jetuar, sa arrinte të thotë që moj vajzë, dhe më thënë, gjithë që burë si babaj, dhe më që si burë tim, dhe më dhe aqë kishë shkuar mirë, dhe më dhe nuk do në të më shumë. Do rikëthejmë për sëri të koha kur ju gjithët një burë, a ishte a i si babaj juaj apo jo, por ndalojmë pak të shkollimi, të nëna mbretëresh, mamaja juaj nuk kundështon dhe për faktin që ju doni të shkolloheshit, të shkonit në atë shkollë dhe financiarisht si a bënit? Jo, ishte për shumës ajo, se unë shkova 8 vjetë studion në institutin. Unë në librat të tjera kam shkojnë në nëllë si që më ka dhënë instituti mua, në më të nësi person, instituti femror i vajzave, se unë atje në fakt njoha historinë e vëndit të kombit tonë, njoha një botë më të zhvilluar, bile që në klasën e parë të institutit, që nuk ishte aty ku bajti institutit, po ka qenë shkolla në infrashëri, në rrugën e Kavajës, dhe aty kishin ardhur dhe vajzat e rritura, klasë e fundit të shkollës të Dakos, sepse në atë kohë ishte mbyllë. Unë mendoj se edhe ato më dhanë diçka, që ishte ndryshe, se unë haja drekë me to, se fitova busë në Mirash i Vanaj, dhe i njohë më nga afer dhe më bënd të përshqypje kultura tyre, në veshje, në bisedime, në trajtimin që bënim mua se më punë, pikërish në tavolinën e tyre që të haja. Gjithashtu, po atë vitë e rëthën pedagoge, në më thënë profesore, si të thonim, tre gra që kishë studuar jashtë, që dinin gjuhë të huaja, ishte e shoqja e Vasil Andonit, për shumëll është i njërë kjo, edhe si i balit, po si pedagogi në gjimnazit, një eda mistura në Shkodra ishte ajo shumë simpatike, dhe ishte se ne kishim dhe zakon që simpatizonim njërën ose tjetërën, edhe për mua ishte e të pedagogja më simpatike dhe më e dashër, dhe kam dhe fotografime ta. Vishë është shumë sportive, shumë me flokë, shumë të shkurtra, shumë moderne, do më tërë. Ose ishte një tjetër që në bëndën mësimet e natyres me shumë gjëra që kërkonte ajo, kështu që në bëndën qëndi, edhe në bëndë të përshqypje kjo. Po, ata nuk e erdhen më në institut, nuk e di... Në institut, ju ishit një vajzë që vëzgonit, apo ishit vajzë e hedhur, si ishit ju? Në institut? Jo, unë kam qenë vajzë qetë e urtë, të më thënë, e shokjëruar, po jo e hedhur. Jo e hedhur? Jo, unë do shi kisha shokjë, kishim një dy shokjë të ngusha njerë, që ishte një regull kjo, një regull, të më thënë, natyshme.
vajzën e drejtorit të shkollës, papa Meri, papa Krista, që kam një histori të bukur me të si shoqe, në më thënë se me gjithë ajo nuk u përzije në lëvizjen tonë një revolucionare, s'kishtë në bënde fare, ishte dhe fetare, ishte në Korça. Pastaj, unë partizane, ajo iku, u martua me një italian, inxhinier, në më thëmë, pa u martua me italian, edhe iku në Perugia. Me gjitha të, ne mbajtë mardhënje me të, në më thënë, unë nuk i mbajta në një ashtu, po dhe ajo nuk më mbajti mua, në më thënë, ishim gjithë një... Mund t'i pyes edhe për diçka tjetër që bën përshtypje në jetën tuaj. Ju keni pasur në atë kohë shoqe dhe keni ruajtur marrëdhëniet edhe me vajza të luftës, edhe me vajza që nuk u morën me luftën, përkundrat ishin në krahun tjetër. Ishit një vajzë shumë e pranonit të gjithë, domethënë. Jo, me të tërë, se me gjithë se unë drejtoja grupit komunist të shkollës, celulën e shkollës të vajzave, por neve kishim edhe në natyrën tonë që për jashtar nuk i tregonim. Kjo ishte një gjë që shumë e mbyllur tona. Sidomos ishte fillimi. Po unë kam pasur shumë misi me Nermin Vlorën, që ajo vazhdojti edhe pas e ka ardhur në kohën tonë, pas i bërë ndroj sistemi. Do më thënë, bletra në ajo, ja ajo më thoshte në shmija, unë kam shëtitur në shumë kontinente, do më thënë ishin, se kishte burin diplomat, edhe italian, ishte. Unë partizane, ajo u martua me një aviator italian. Edhe më ka arë në shpivi, edhe bashkë me të shoqin, Burvini në tira. Ajo më thoshte që ne kemi qenë edhe në Amerikën Latine, kështë qenë edhe në Afrikë, neve kemi pasur shkollë të mirë me profesor të zotë. Institutë? Në tërshë, kuptoj, po, në institutë. Pasë jam meri, po, bërë, po letrën më të bukur që unë e ruaj nga Meri, që më ka dërguar, është se ne me letra nuk komunikonim, po edhe nuk kisha Tiranë, edhe nuk kisha takuar. Ashtu, si pas atyre regular, nuk kisha. Me gjitha të unë, baba i saj, sotir papa Kristo, ka qenë një profesor i Juve, antike, shumë i njohur, edhe ai më vinte gjatë periudës tonë të pushtetit popullore dhe te unë ankohesh për çdo gjë. Dhe kam të rrethuar, e kam nderuar, si thuash. Kur ndiqa ai, tash unë i bëra një kuror të mirë, naturale, me nevër të Merit. Mirë po, pa pyetur Merin, pa i thënë Meri, ajo motrën këtu e kishte, po me gjitha të unë e bëra një gjest të këtil, edhe vajta në vërim, asaj i thanë pasaj, shukë, ajo më bën një letër të ngrohtë që unë, të më thënë, është shumë alëngjyse dhe. Kurse shoqja tjetër ishte në gjie dume, shoqja lufte, shumë e zhvilluar, të më thënë, mimi. Me shoqja tjera pasaj ishim... Vajzën e Musajukës. Vajzën e Musajukës e kam pasë në shkollë. Po, të më thënë, pa jo edhe u sumur, unë shkoja në shpi, të më thënë, dhe në fotografi më susja në merte mua dhe atër në fillore. Me thënë, unë për notat e mija, se si ashtu, ato se ishte vajza e ministrit. Këshu me Filomena Mosit, ka qenë vajza e Hilmosit. Ajo, kur i vdikë Hilmosit, kënë një gjuar në base për Hilmosin që ka marrë pjeset e në krëngritit e veriut këtu e patriot, por u bë dhe ministrë i arsimit. Unë kam njohur familjen, nënën, motrën, hyja dilja se ishim edhe me shpi shumë afer, bërë një jetë të regullë, të zakonshme. Më ka bërë shumë përshtypje një letër që e kam lezuar të kërribotimi i librit Sikur t'isha djalë, letër me pseudonimin Flaka, që ju i dërgoni Takis Tërmilin, vitet 36. Që ishte ajo mënyrë të drejtuar njeriu që ishte bërë libri më të lexuar të kohës, edhe pse ishit nga Dibra dhe të njohur, po të bën shumë përshtypje mënyra se si ju i drejtoheni, duke i treguar edhe çfarë duhet të thoshte ai, çfarë do të bënte ai për gratë dhe vajzat. Çfarë ndodhi? Po, ishte një farë rezultatit të një rrugë aprirja që kisha hyrën lidhur me letërsin, lidhur me problemin e çlirimit të gruas, të vajzave shqiptare, sepse duke lexuar
Më më para, unë isha njohur me një grup grash, tre veta, ishte Olga Plumbi, Selpilje Ciu edhe Mila Gjokoreci, që ishi në moshë më të rritur, por unë në përmjet të motës të kësaj Selpiljes, që kisha shoqe klase, që e dinte se unë isha shumë e interesuar në këtë drejtim, më prezentoj dhe unë lidha shumë edhe në krahasim me to, por e mbajta miqësin edhe më vonë. Neve flisnim për letërsinë, për emancipimin e gruas, dhe treja këto shkruanin në gazetën, në revistën Bota. Dhe unë e lexoja Botën, e gjithashtu mund të them se isha një admiruese e Migjenit, e tregimeve dhe poezive të Migjenit që tërë jetën i kam ndjekur, i recitoj ose i dua. Kështu që isha nga e prirur në këtë drejtim. Gjithashtu kjo Selvide Ciu, nërko më kishë prezentuar të Qemal, ose kishë folur me Qemal Stafës, se ajo ishte e organizuar, dhe unë u lidhë dhe me Qemali, dhe prandaj, mësën, isha u lidha më organizativisht, si thuash, edhe fillova jetën e një revolucionare ose komuniste. Ta si Akista Mili nuk ishte komunist, por si do qoftë ai shkrojti këtë libër që në atë kohë ishte romanet e para dhe është botuar disa herë. Diku lexova, duhet të regjistoj vitet, një 18 herë është diskutuar. Dhe nuk ishte gjë e thjeshtë që të shkruaje në atë kohë të vije gishtin edhe si që them në letër në plagën e plagës të shoqërisë tonë. Edhe tjetër mua më zhdukur vete naive pas e kur e kam lexuar që unë isha dhe i thoshe kam bërë lavdata të mëdha atia duke bërë si thuash komentet e mija lidhur me ato poet dhe shkrimtar të asaj kohë që shkruanin për qiellin dhe për yjet, për dashurinë e tjera kështu. Por ama edhe për mua më pëlqen që kam arritur në atë letër në një moshën 15 vjeçare të shkruaja që do vi një ditë që vajzat nuk do të ketë nevojë të thonë sikur të isha djalë, por ato vete do marrin në dorë rrugën e çlirimit të tyre etj. Etj. Da dhe kjo ishte si një gjë që edhe ma përmondin, por të më thëmë që unë e kam djerë në atë moshë. Pastaj me që si thash më kishin rekomanduar, ndoshta dhe letra mund t'i vlecoje, nuk e di, në më thëmë, mua më thirën në takim me Qemal Stafën edhe u takova për herë të parë me Qemal Stafën në verën e 37-ës. Edhe aji më ngarkoj me detyra të veçanta për punën time në institut. Të me të nuk se jam e vetëmja, po e një nga ato të parët që u ngarkua për në aktivitetin jo vetëm thjesht letrar ose kështu përparimtar në institut, por për një punë të organizuar komuniste revolucionare. Dhe krijuam disa celula në çdo klasë kishte nga 2-3 veta, nga ato që unë konsideroja që janë të përshtatshme që të mund të konfidohesh të ata, të më të mund të flisje për idet komuniste. Se neve me vajzat flisnim shumë për përparime, se ka qënë institutë i unë një tempull për idetë përparimtare. Si që e tërkuan shumë shpet me ardhjen e pushtetit. Filmi, ju keni qenë personazh kryesor i filmit Vajzat në Kordele të Kuqe? Po, unë si jam personazh i Lule. Kordeleve të Kuqe? Jo, do më thënë, aty nga jetët tonë revolucionare janë marë episode, do më thënë, të tila që janë njohur, janë organizuar edhe nga unë, ndosha të më të njanë. Po unë vetën nuk kam qenë në të gjitha këto gjëra. Në më të unë më shumë
Kam dhejur dhe puna, kështu ishte atere, rekomandosht që të mos kompromitosh a për njerë, dhe ma të nun. Po ishin të tjera, pasaj që shumë, edhe për shumë, Safo Marko, shokja Petro Markës, Safo Qela, si i thoshin atere, ajo ka qenë e tërbuar, si të thuash në ata, dhe ata i atribuon për shumë thyrja e portreteve të Mussolinit, ose shoqet të tjera, kjo Margarita Tutulani, ose më shumë e urt ka qenë Margarita, po më e mbyllur, kurse Ramizeqe Breja ishte e hedhur, dhe ja, Grisja Flamurit e kësa, ishin disa shoqe që kanë qenë shumë të hedhur edhe të kompromituara, ato gati edhe të pa organizuara. E bëni vetë? Nuk ishin komunistët, nuk ishin bëni pjesë në celulë. Ato ishin simpatizante, dhe më thënë ose këto u bënë se puna tonë, ja, desha këto të theksoj, të nëmizoj, që në atë periud në pushtimit, në vitet e fundit që kemi qenë në institut unë të paktër, dhe më thënë, puna tonë i lam punën, i lam librat, leximet tona të Marxit, të Engelsit, shkenca dhe feja, lexonin broshurat, ne kishim literaturën tonë, u lanë këto edhe filluam të merrenim me luftën antifashiste, nacional shqiptare. Si a bëri në shtëpi? Dhe filluam me to pasaj dhe këtu vi unë atë që është një kthesa e madhe që ndodhi me luftën nacional shqiptare. Jo, do duhet dija këtë momentin, se përshën e përbaluat në ndimën e babait, po me nënën, si a bë të përbaluanit faktin që ju ishit komuniste, ishit e organizuar, si e treguat në shtëpi këtë? A, ishte një problem që atere kishë një konspiracion të tillë, që nuk njëshim edhe vetër ne komunistët me njëre. Unë vëllai tim ishte komunist. Juste dhe? Ishte mëj vogël, dy vjeqë mëj vogël. Dhe është që shaka për të thëmë, po ishte dhe bukur dhe ashtu. Që edhe unë dhe i kishim një broshur të saktuar neve, të më thënë për komunizmin. Edhe unë timen e kisha futur në këmbët e krevatit e hekurt. Rrotullohet edhe e fshia aty. Duke punuar në shtëpi, kisha ngritur minderin e shtëpisë, gjej një të tillë. Kishte fshehur aty. E se, si, po unë e kisha futur aty. Kam vajtur ta kontrolloj është apo s'është. E gjej edhe aty, mora vesh që vëllai tim ishte komunist. Në gjimnaz, ka qenë bashkë me Piro Kondin, Alqi Kondin, edhe nga të parë tri, si nga gjevini nga organizata ere, që u futën në parti. Po nëna se e mori vesh për ju dy? Kurse nëna tashi, natyrisht ajo ishte mësuar me disa shoqe që njiste. Fikret Sërgjaktarin ose Sheon, Drita Kosturin, ato ishi shoqe hynin e dilnin në shpi. Në më tënë, me të pushonim në mes të shkollët, ndronim mësimet, do më tënë i njifë të shoqet. Kurse në një kohë, unë isha, kërë Kemal Safa u Burgos, unë mora lidhe me Mihal Durin, punëtor e tjerë. Trim, dhjetë, historie atia. Dhe a i me dërgonte një letër me motrën e tjerë. Edhe caktonte që për disa aktivitete, dhe më thënë nëse kur do bëheshim mbledhjet, a i shkruante, dhe më thënë. Edhe i binte Oli, i thashin Oli Mbija saj, dhe më thënë. Nëna nuk e njifte atë, edhe e dinte që sështë e shkollat. Kështu që ajo filloj të ndyshoj, letrat unë i futja në një sirtar të shkollës, që kisha mbi tavolin, sa kishim marrë dhe tavolineve, se s'kishim edhe tavoline krevat, por ne kishë prurë. Ne ishë djali që zhajtë të janë njëra në 36-i ka ndodhur dhe këto. Qovë dhe elektriku që u fytë në shpi, ndryqimi edhe që ledoja pasaj shumë. Ishë me lampë, me lampë, me bajkuri. Edhe ajo e kishtë hapur sirtarën, edhe me që ndinde të ledzonte, po ishte me dorë shkrim, mirë po ishë si dhe qoftë, në i gerë me kuptojnë të mësër, edhe dyshojti, për një letër dashurie, dhe më thërë,
Edhe ajo e ki zakon më zionte në mëngjes, dy herë, tre herë, se unë me zi lexoja gjerë në dy të natës, edhe ajo me zi më ngrinte, vinde shonte, të thash, të tretën thashe unë së vima, e dija unë, brape, pa hëngër mëngjes, drejte në shkollu në shumë. Kur të anë ditë, më la të flë, i ku ngrinte, hua, nëna, pse më le? Hajde ullu këtu, tha, ullu të anë zvatrës, tha, qa, ke filluar t'i shumë. Atërë dhe Tirova, ti themë nënës, nëna, neve punojmë kështu, unë jam komuniste, kemi grupë komuniste. Ua, a tha nëna, si, doli tjetër gjë kjo, tha, po neve si jemi marrë kur me politikë, nëna, pa mërësishë që je marrë me politikë dhe daja e saj, nëna e saj, prishte, përcilte, ato komitët, si thuash, se edhe ishim vrarë vlajë, të dy dajet e nënës, do më thënë, u vranë si, ba, si qeshi topësi, do më thënë, natën si baje qeshi topësi. Jo, kishte frikë. Se të vranë. Edhe, thoshe, kurse këshin lehjur dorë në politikat, tjetër në doli kjo me politikë. Kjo është më keqëta. Edhe nëna u bërë shoqja ti me brezi dhe lufta, jo vetëm vetë, po bërë kurjere, komitetit qëndrorë, shkonte në Elbasan, natyrisht e ishte interesuar se vlanë tim, e qonë ose u bëj legal më përpara se sa unë. Ishte bërë dhe antar partije dhe partije i qonë të njerëzit ku duesh edhe shkoj me rinin e Elbasanit. E nëna bënte një rrugë dy funë. Edhe shpia tonë, me gjithë se kishim il të dy ilegal, ishte në bazë e tre kurierëve të Vlorës, të Korçës, edhe të Elbasanit, me emra caktuar të që i njojmë, që një dy nga të uvra, që vinin i dërzoni letë dhe nënën i qonte në bazët që ndinte në Tiranë. U bë antar e këshillit të lagjës, u internua babaj nëna me vendim. Ashtu përveç unë, që u inter... u bërë tjetër kjo, 13, po që nuk më arrestuan dot. Dhe duhet në lonim një moment të njoja me Enver Hoxhën. Si erdi njoja me Enver Hoxhën edhe si erdi poja për Enver Hoxhën? Apo si ndodhi në kohë lufte, dashuri në kohë lufte? Dy javë, pasi u themelua partia komuniste, u thirë mbledhja për themelimin e organizatës të rinis komuniste dhe të rinis antifashiste. Për këtë isha ftuar dhe unë, dhe në 23 nëntor të 21, shkova në mbledhje që ishte caktuar në shtëpinë e Bie Bokshit. Në Tiranë është një nga rruga fundi trenit, në Kodra Kuqe kështë. Dhe unë isha vetë me vajzë në 20 delegatët e kësaj mbledhje, që ishim përfaqësues të tre grupeve që morën pjesë në bashkimin e komunistëve, dhe unë përfaqësoja grupin e Shkodrës, edhe të tjerë gjithashtu. Isha, si të thashe, vetëmja dhe më e reja mes delegatëve. Në mbrëmje, kur neve të tërë ishim prezent, erdi Enver Hoxha me gjithë Kemal Stafor. Ky erdi si i deleguar i Komitetit Qendror Provizor të partisë, edhe Kemali erdi gjithashtu si i Komitetit Qendror, por që ishte ngarkuar me rinin. Enveri aty, ky Kemali një herë në fillim e prezantoi Enverin, jo me emrin e tij, por me, si Taras, me pseudonimin e Tarasit, dhe pas kësaj Enveri, në më thënë, nara ira rotull, si thuash, tryezës, ku neve ishim bledhur, toku duart me në gjdo njerit, kishë në mes të tyre që Enveri i njiste vetë se kishë në qenë dhe studentë në liceon e Korçës, përveç të grupit të ti, sigurisht. Por, kur erdi të unë, përse që Mali i tha kjo është shoqja delikate, tha, që të kam folur. Edhe pse u dënimi delikate, për mua kishte një histori që ma kishë bërë vetë Kemali, sepse unë në grupin komunist isha si ato vajzat e urtë të këshu,
jo ekspansive, si që ishte për shembull drita kosturit që edhe kordelet kuqe vinte diltesh ashtu. Edhe prandaj edhe si pamje unë isha atëherë jashtëzakonisht e imët kur i thon. Do me thënë, e veri, më njiste mua, e dinte, sepse ishin prezentuar kuadrot që i do të futeshin në parti. Edhe unë, para kësaj bile, bëm organizatër në partisë të shoqeve, që erdi dikush tjetër tukje kohë, për shumë, që shpegoj se që vendosë në mbledhjen themeluse. Pra da unë edhe qështet që do të rrieshin aty, unë isha në DNI, se ishte i mbledhje parë, pas një jave. Dënimi që u bë grupeve, punës së grupeve, detyrat e bashkë, edhe që ekziston ajo është edhe në arkiv, edhe për shëndeti mbledhje. Pastaj, tash në qoftë se këtu, përpërshë, unë kam shkruar në libër, për shtypjen që më bëri ky kontakt i parë. Çfarë menduat vetë për të? Çfarë menduat jo kur e patë? E mendua, gjeja, të them sinqerisht, do më thënë, më pëlqeu njerë si pamje. Ishte, do më thënë, qoftë në statura, do më thënë, kishte një pamje të hishme të një... Pastaj unë u gëzova shumë, ndjeva një kënaqësi të veçantë, që ne pas kemi një udhëheqje, do më thënë, të pjekur. Se, do më thënë, u duk në gjithë punën edhe që u zhvillua aty, që e njoha për herë të parë. Do më thënë të zhvilluar, të kulturuar. Po asgjë personale? Jo, asë nuk, të them drejtë, prandaj, asë nuk më shkonte në mëndjo të ere, për shumë ko, sepse unë, jo vetëm që kisha vendosur, shu me në përbërënda, që unë nuk do të angazhosha, si thuash, me një dashuri, ose aqë më shumë që të martoshe gjatë luftës. Sepse e para unë nuk isha vendosur akoma të zjetë shokun tim. Dëma akoma isha, kisha një dashuri platonike, ose ndërimet të mija, romantike. Edhe nuk doja të vendos shpet. Pase aq më shumë në luft, unë mendoja që luft është luft. Të me thënë unë po të vritët ai që unë do zjetë, unë sa martohem të rjetën. Dhe me thënë e kisha pikë vendosur. Se kjo është ideja juaj për dashurinë. Ishte koncepti i tij për dashurinë dhe për jetën bashkëshorore. Kështu që unë në kjo pikë pamë ishte. Pastaj mua as më shkonte në mend që të pyes si është i martuar, ai pa martuar se ne kishim një diferencë që pastaj e kuptova se ishte 13 vjeç, domethënë. Edhe kështu që vetëm isha kënaqur që ne pas kemi një udhëheqës të tillë. Kjo është, si thua, në këtë mbledhjen e parë. Tashi neve është tjetër gjë që unë me si ashtu e kisha parë dhe në demonstratën që u bënë në tetor më parë, po ishte që pas nga lartë dhe mësove se edhe aty pyeta. Pastaj edhe nuk ishim njohur se unë isha në grupin e Shkodrës, ai ishte në grupin e Kosh. Mund t'i pyes diçka? Çfarë e bënte të ndryshëm Enver Hoxhën nga Qemal Stafa, nga Mihal Duri, nga njerëz të tjerë që drejtonin atë kohë, kishin pozicione drejtuese? Çfarë kishte ndryshe ai për syrin e një vajze që shikonte si udhëheqës partie dhe kaq? Po, me Qemalin mund të thuash ajo që ndryshonte ishte mosha. Qemali ishte 19-20 vjet, e ishte, domethënë 30 e ca, domethënë. Kështu që ishte mosha. Kurse si inteligencë, si kulturë, natyrisht, kjo kishte një shumë, vite më shumë, edhe vënde më shumë kishte qenë në Francë, kurse Qemali, do më thënë, ishte akoma një gjimnazistë, edhe kishte filluar, do më thënë, shkonte edhe në vitet e fundit në Firenze, do më thënë, ishte njëri përsa që lexonte shumë vetë. Natyrat ishin, që të mos hymne dhe në gjëra tjera, kishim natyra pak të ndryshme. Qemali ishte më i hedhur, ekspansiv, i qeshur, me shakara, me kësu. E veri ishte një tjetër më i përqendruar, më ashtu, po do më thënë i hante dhe shaka dhe shokëri ja kanë shumë. U bë një miqësi shumë e bukur me Qemali. Kurse me Mihalin, me e që Mihali në udhëheqjen kryesore, nuk po ja me misë, me këto,
makar dhe gjithë ato që ishim punëtor, ndryshimi i madh, me koqë të zotën që i u bë krah, si thua, ai ishte krejt punëtor, që ishte tenë qergji, do të thënë nga jeta kulturore, ai jo vetëm snifte, por edhe sikur ishte e dinte sikur këto janë gjëra të borgjezisë dhe prandaj ishte gdhë, kur i thonë. Kishte ndryshim të madh. Tjetër që me shoku shkonte mirë, pastaj trajtonte mirë, gjerë në fund bilet, si tepër për disa gjëra që i durojti, si thua. Do me thënë, Enver Hoxha ishte njëriu që ju mund të shikonit, mund të adonit, më thënë, mund të ishte dashurja e të stuaj, në gjitha mënyrët se si e vëzhgua. Unë akoma nuk isha vendosur. Do me thënë, gjithë një pashkë shumë. Gjerë sa i, jo vetëm në fillim, por do me thënë, pasaj e të regoj ti, ja të vi, pasaj se si u zhvillua kjo. E të regoj, vi. Të vi se, kjo fillova dhe unë të mendojmë, të më thëmë. Kur njështë të mendojit? Kur njështë të mendojit? Ja të thëmë të thëmë të ashtë. Shiko që i ndodhi ajo vendimtare, të ashtë jo vetëm lufta që thashtë në bashkoj, se e thoshtë e veri dhe e ka shuar shumë herë, bile në mënyrë të te prua, që neve lufta në lidi, lufta në... Edhe është e vërtet, se për ndryshe ne shkishtë të aji në Gjirokasta ose në Korsh, edhe unë në Tirana, unë një vajzë tjetër, një natyrë tjetër e tjera të. Kurse lukta, mirë po ajo që në lidhe ne ishte rasti ilegalitetit, pas taj ti, si ndodhi kjo. Në 12 prill të 22-së, u bë demonstrata para themelimit partisë, lidhur një datë fashizmit, që të resurën, që bërnin ata. Por neve pasaj ishte një nga demonstratat më të mëdha, më të organizuara edhe që u gjakosën njerëzit ndërta dhe vlajtim u arrestua, u gjakosën, doli gjakosur. Pra ndaj unë ndoshta dhe na kjo gjë, që u interesova pasaj për vlanë, kisha rënë më në sy. Dhe pra ndaj në orë në... se kjo u bërë në tetë. Në 12 prill, erdhën të më arrestonin në shtëpi. Erdhi një milicë. Dhe thënë, kur e pam në milicin, doli një djali gjëzhajt tim, që kisha si vla, se kishë rritur në ato jetimet, gjëzhajt ma. E tha, kam arrestuar, e tha, nuk është këtu tha. Po ti, zuri ti bëj propagandë, si është e mundur të ti, se flisë shqipi, ishte shqiptarë. Të dhe thënë, do arrestosh një motrën të ndë tje. Por në dhomë brënda, brënda isha, në pak të isha brënda, po ishte u bë një alarm dhe panik i madh, sepse sot nuk mund të realizosh, për lufta bëri shumë gjëra. Unë kisha në shpi, më kishim pru në shpi një murgesh, që kishte ikur në, ajo ko vendisë, në Tirana, që kishin këtu një ashtu të tyre, si antifashiste gjëja. Do me thënë, ajo katolike, ne komunistë, muslimanë, po gjoja në... Ndoshtë ajo ishte mërzitur dhe nga jeta, një murgeshë, një vajtëse. Por mua në atë moment është i mërë me të... Unë nuk po mërë shë me vetën time, po mërë shë me atë. Edhe shpejt jepësha urra të prera nënës, vishë gjiri fustanin e veshën si nënën. Do me thënë, dhe asaj thash, mos u di e ti një shurdhë. Do me thënë, shurë me mesë. Sa bërë këshu, se unë për vetën do t'i kja. Mirë po, a i Skënderi e bindi atë, dhe në fakt si që më shuam në më vonë, a i ishte njeriu tonë që i këshim futur në medici, se bësh kjo gjë, që informosh, ishte informuar që mua do më vindë të më arrestojnë, dhe a i erdi me kohë bëri si kur është shumë mirë, sa unë do vi më vonë. Nërkohë, unë ika dhe kjo takton ditën, datën, që unë undava në familja dhe fillova jetën ilegale. Prita diku në një shkollët e një kushërirë, gjesa erdi darka, orari që unë mund të putesha në të shpinë bazë ku do përshvillosh, mledhja që thash, mledhja e rinisht. Dhe, jo, ishte po në atë shpi të bje vokshit, ta shi ishte
tjetër mbledhje ishte mbledhja që është quajtur e konsultës së aktivit të vendit. Domethënë, pasi u bën konferencat në të gjitha, mos zgjatem, po në të gjitha qarqet, u mblodhën sekretarët politike dhe organizativ të qarqeve në këtë mbledhje në Tiranë. Dhe Emberi, si i Tiranës, sekretari i Tiranës, ishte organizatori i mbledhjes, gjatë gjithë kohët, si më drejtuesi në ato. Dhe gjatë kësaj kohë tashi, unë nuk po hynë se që tha në konferencë, pëse unë mblodhë të ajo konferencë e tjera, por dhe më thënë që lojti që kur do të mbyllesh mbledhja, pasim, nëse këtu është në mes që ndërpre, për s'ka rëndësi kjo, ta shë në holësira, e më veri si zotë ishpi i ndau njerëzit, i kën një dal nga dal me radhë, të më thënë që shkuan. Edhe beta vetëm, naturisht, më kishtë qëlluar dhe në rastë tjera, që unë si vajzë, si grua, bashkë me zonjën e shpisë, beta shim në fund që të lanim dhomën, që të avinim në gjënde që në qofësë të kishë kontrol, mos kuptosh që aty ishte bërë disa mbledhe, një mbledhe gjërë. Kështu që unë u përvesha dhe me gjunjët për dhe të lajë drasat me forësë, me forësë, edhe bia më shtin të ujë, kurse veri rinte në derë mbështetur aty duke vëzhguar edhe aty u bënd të filloj një debat. Kjo ka vëndin kryesor, kur dhe thosh këto momente, do më thosh si një debat naturisht me shaka, pa e thosh e po ditë këtë lashtit, po jam dibrane, thosh unë. Do më thonë, mi, po ju keni uj shumë, Gjirokastra s'ka uj fare dhe është me pasës e thosh e ishte një orë. Kështu që një nga smime të këtila dhe pasaj, kur maruan punë, beta unë të shi, më patë të hutuar, ti ku dhe shkosh të shi, se i nuk mund të këthesha në shpi, më fillon të nata ilegalitetit. Atëhere, e thash unë nuk di, po s'ke daj teze, dhe më të ndiku, jo, nuk kam njeri në këto, po të kushërit të tjerë, të në një është, kam si shkoj, ose e para më pranon, e dyta, më të quditat se, si shkova, është një gjerë, hajde me mua, tha. Edhe kishë me bicikletë, shkojmë në një shpi që kam unë, në një bazë time. Edhe më kërkoj të hipja në bicikletë. Po unë në atë kohë vishë shëse neve edhe trukoshim si ilegal. Do më thënë, me kapele, disa herë me kapele, me turba, me gjithë lyke të zeza. Edhe... A i thështë, hajde hipë, a ishte vetë si punëtor, do më thënë, me satele, barën, supe, këshu e tjera, hipë të... Mua më vite për të që si do hipon, e para si do hipja më bicikletë. Në më thëmë se kisha provuar në njerë, këshu për para. Dhe unë, si njërina, thoshe, qa duha me ti? Në më thëmë, si do hip këtu, thë se s'kemi kohë, se po erët. Në më thëmë, ishte ora e ndalim qarkullimit. Në më thëmë, edhe këshu desha, desha, hipa në ndënja me një anë të bicikletës për para, e shkon në një shpi, që është historike për neve, për gjithë jetën tonë në tashë, në afër shkollës që Malsapa, mund i thonë të centrali elektrike i Tiranës, kishë për balë shkollën që Malsapa, ose tashëti, ajo është prishur, se unë shkollët të shohë pas shlirimit, por ishte prishur më vonë, edhe janë ndërtuar ambasadat, që është ajo rruga ambasadave. Shtëpia e kujt ishte? Ajo ishte një shtëpi e çuditshme që ishte vetëm s'kishte obor, nga rruga hyesh direkt në hajat kur i thonë, edhe dy dhoma vetëm. Kjo ishte shtëpia e një miku të Enverit, Cyrias Selfos, që e kishte marrë për të fejuarën e vetë, Bibika që quhet, sepse me vëllezrit ai ishte prishur, në që ata s'mund të pranonin të fejuar, se si ishin martuar akoma, kështu që atë bashkjetonin në atë shtëpi. Edhe ajo shtëpi nuk njihesh nga asë njeri dhe aji e kishte bërë dhe si bazët e Enverit, bazë e rezervuar që aty nuk bëshin asë mbledhje, nuk shkon të asë njeri hyrë e dilë si që ishin dhe shumë baza, po njihesh vetëm nga Gogonushi, nga nipi e Enverit Luan Omari dhe e treta isha unë. Kështu që
Atë natë unë e kalova aty, qeta me këtë bibikën, me veri kishin dhomën tjetër, po jo me krevate, kishin divane me qullet, me shumë. Ta që ky, ta kimi parë ishte, që ashtu edhe e mberi, pasaj kërkonte që unë mund të shkoja bile edhe mund të më ngarkoni moj qoja në një informacion, por u edhe vetë që lojti që i pëlqente që të shkoja, ose edhe mua më pëlqente, ose qilonte. U vëra që Malstafa për shumë, edhe për mua ishte sekretari kryesor dhe një nga udhëheqësit që unë e doja, respektoja, edukatori tim i parë, edhe u mërzita shumë, s'dija ku të shkoja, edhe thash, shkova kështu. Edhe, to janë edhe në takimet që bëj. A ishte natyrisht shumë i mërzitur, ndeje më gjerë në mbrëmje vonë, duke folu për Kemalin, si e një ja unë, si e njite a i, u më ndua të më ngrërë mua dhe një qik në morale, se unë isha mere dhe ishin ato në vrasjet ose humbjet e para që pasaj më vonë më istua këto, po erdhe në darkë edhe zote e shpisa ishin për jashta, të reguan që apo ndote, si të është nga kjo, këshu është kjoj momenti i parë, pasaj kam ndodhur raste të tjera që. Por, kur pa që unë bëja si kur s'kuptoja, se unë po kuptoja që ajë diqka gëzosh kur shkoja, etjera, etjera. Ose bëndë dhe, se në filluan dhe dy shpit të tjerë, dy gra shpit, plakat mine, nëna e Gogonushit, që shkon të shpesh, se dhe jo ishte një shpit këshu, e verë, që nuk binte në sy, hynin e dilin kushërita, e të ishin vëlezër shumë. Dhe i thoshtë se e verë kur më shikon të moj, shikon të që i gëzoshë, dhe se e verë që këti shoqë, valide shoqë, thoshtë, me të qeshur shumë. Ose a di vije në në Ezekia Kollit, edhe ajo ka qënë pasë shumë e rëndësit, ajo di brane. Ajo, jo vetëm, nuk, mase nuk vuri re në një, po ajo më donde shumë, o pregatisë, që bënë këshu, i bënë e përkëdhel shumë. E po, ajo ndosha edhe dëshëron të një gjë të tillë që të ndodhte, si të thuash. Kështu që një ditë, kur e veri, mendoj se kjo s'marka vesh ose s'bën si kur s'di, edhe ndodhi që ishi verë, një ditë verë, edhe tha unë do flë një që këtë ështërijem në ora 5 më zjo, edhe vajta në ora 5, dhe më të dhe, ajo nuk ishë fjetur në fakë, e rinë të e këshu, kishë menduar, a kishë për të marë vendimin e tia, dhe më bëri vendimin atë propozimin për martes. Po, propozim më prozaike që bëri, e meri unë nuk e kisha menduar kur, sa i akoma pa më thënë se të dua, dhe më thënë shprejimi ishtë kështu, a i më tha atje tek po bëja unë kafe, dhe do një dhe ti një kafe, jo s'dua, më bëj një kafe dhe unë po bëja me shpin nga i, se aty në dhomë, atë me një kamineto të vogër, po i bëja kafe, tha, unë dua tha të martohem, unë do të dua të martohem, tha me ty. Dhe me thënë, unë ngriva, beta aty. Mirë për e zgjata si to që po tha, të shi supë po bënd tjeti. Edhe e mora e qove qeshë, pasaj mora me shaka. Mirë për unë isha e tërpruar, e skuqur, e kush e di, pa ullo këtu se nuk të hatha. E, do me thënë, bërë që të më shkrifëron të mua një qik, i thash unë me kokë ullur, i thash unë, po unë nuk martohem gjatë luftës. Do me thënë ato që thash konceptin tim që kisha, po kush thash që do martohem, i tha. Do me thënë, po neve të shuaqim, lidhe të në qofës të ti, po me ndohu mirë, se më ka thënë dhe këta, ma që në fillim, me ndohu mirë, se kemi diferencë, moshë ati e re, unë jam. Por unë nuk mund të zjasë shumë, i tha, se edhe anea tha e do, tha, jam djali vetëm, tha unë, me një fjallë duha të martohen, duhet të lisën edhe kam vendosur. E, njëse unë nuk i përgjegja në atë kohë, dhe me thënë, dalë do, me ndohë, shkojti në një muaj e ca këshu, dhe pasaj i thash që vendosur. Diga e mendime, ideve ti me usyje, thashun. A, e po mirë, do me thënë, shfaqim, ashtu.
na fundi i qershorit të 42. Do me thënë, 22 qershori, 22-shet, një farë mënyrë është edhe martesa juaj, jo zyrtare? Jo, nuk do të quaja martesa, bile nuk më pëlqen të quaja as fejesë, por u quajt edhe fejesë nga familje të këto, sepse ishe si për të zyrtarizuar lidhjen tonë. Kurse ne vendosëm, unë kërkova që të mbajmë të fshetë këtë. Bura si kush, jo, tha e mberi, tha. E para njerë duhet disa shokve të mi të ngushë, unë do të rrasim. Ishe si një legjitimim i këtaj lidhje. Edhe gjithashtu, tha, unë do lemëroj familje, se ato kënaqet aneja, sidomos, tha, edhe familje së tënde. Kështu që unë prezentova me anen edhe me motrat, shkova një ditë në takova, dhe në natima shkoj në një pas, takoj e mberin, dhe në fund beti shumë e knaqër nga dhëndri, edhe me të vërtet pastaj ju kujtua që ajo që më ndodhi disa kohë në fillim të ilegalitetit, kur nëna vinte, kur u vra që mali për shumë, vinte duke qarë se e njiste, dhe më se si do bëni, kështu keni marë për si për për në vritën këta djenë të, dhe më thënë, të pak të thë të kishe në një shok që të të mbronte. Unë si duke të buzëqesha. Dhe ajo me një herë e kapje dhe tha, ke e tha në një tha, po thash, po e kam, thash me të qeshur, bile është hoqë, thash unë. Rri, tha, mos u talë me mua. Edhe këshu që pasaj kur e shef, thash unë, që ishte, mire u kënaqë në në të. Këshu, unë i thash gjithashu, nga 3-4 shoqeve të mija të ngushta, të më thënë, po vetëm këto e dinin dhe problemi madhë pasaj ishte që vërtet në u lidhëm, po ishte shumë e vështirë dashuria në kohën e luftës. Të më thënë, sepse nuk mund të shkonim të njëri tjetëri vazhdimisht, sepse ishim njëherë të ngarkuar me aktivitetet tona se cili. Pastaj nuk mund të shkoje në përshpite të botës edhe do më thënë të mos të sileshe si dy të dashuruar ose bure grua. Kështu që jo vetëm, po nuk mund të bëje edhe pa kujdesi të kompromitoje lëvizet, gjëra që kanë gjarë nga ndonjë tjetër që duke qenë të ekspozuar vetë, kanë ekspozuar dhe bazën. Edhe është bërë rrethimi asaj baze dhe jam brarë shokë pësaj. Kështu që... Marrëdhënia juaj ishte më shumë i marrëdhënia i letërkëmbimi, se sa takimesh? Qa marrëdhënia ishte juaj në luftë? Tashi takimit ishin të kësaj natyre, për shumë ne takoshim njerë në të gjitha mbledhet që kishim të përbashkëta. Qoftë këtu brënda... Nuk jetonit bashkë një shpi? Nuk kemi jetuar bashkë. Neve kemi... Për shumë të motra e mberit, që ishte, nuk ishte mbredit, dhe më thëmë që shkonim shumë të motra e madhe e mberit, dhe më thëmë në rinim bashkë, dhe më thëmë pasaj flinim, se me dhe motra e mberit nuk e mendon të nuk ishim martuar, kur i thonë, unë flija në një dhomë tjetër, por rinim tërko duke biseduar, duke në njërë bashkë, si thuar. Në shpite tjera nuk rjetot, këshu, dhe më thëmë, nuk se do bje në sy, të më thëmë, se shiko, vërtet dashuria lejo është gjatë luftës, edhe ishte fare natyrshme, dhe nuk ndodhi kotë që pas shlirimit të ke një bum martesës, sepse gjithë ato dashuruar gjatë luftës, u martuan dhe linda fëmi, kjo është një historikisht edhe me statistikë, por gjatë luftës ato dashuruarshim, po, aji kur ishte të murë, edhe ishte natyrshme, i shërbente të pragosurit, ase shërbeni njëri tjetërit, edhe motra i thoshte, në mësën, por ama duhet ishte për partizanët dhe ilegalet, jo për ata që ishin legal, në mësën, për këto që ishin të organizuar, nuk mund të martoheshin, në mësën, ose duhet të iknin, ose duhet... Nuk lejojë, martesë. Martesë ishte kompromitim i... Edhe ashtu edhe nga kanë akuzuar. Kanë gjarë në një rast në i kompromitim, ashtu pa dashur, po... Nuk lejojë.
Kurse tashi shkojnë në pez, në labinot, në përmet, në berat, të më thënë, ku kemi që në helë, më thënë gjitha me ditë të tërë, shkonim të koshim, po, të më thënë, këto janë takimet, nuk mund, kishë kohë që mund të rije 2-3 ditë, janë përmet, mbledhje, organizuar dhe asë mund të koshë, të më thënë bile, jo vetëm, por asë të tjera dhe mund. Prandaj, gjatë kësaj kohë, ka qenë një periudhë e letrave, korespondente, letërkëmbimi, ka qenë mjeti ose mënyra se si ne njohëm, jo vetëm që u lidhëm, kështu komunikonim, po që u njohëm njëri tjetrin. Gjatë luftës, unë kam pasur 13 letra nga Emberi, edhe unë po thuaj kaq ose ndoshta edhe më shumë, po letrat e mia nuk u gjendën, sepse në një moment të operacionit të dimrit, ata bashkë me dokumentet e tjera, se ku i futën në nëzhe dhe nuk u gjetën më, ose kurse kishin mbetur vetëm një dy që nuk ishin dorëzuar në një arkive dhe i kam gjetur në arkiv, mi ka dhënë arkivi më vonë. Kurse ata unë i kam rojtër në kushte shumë të vështira, për shumë të i në drasat në e shpisë të Farijes, ku mbi të oflinte në dyshek, se atere, as atërës kishin krevate, dhe më thënë Luani me gjithë të vëllan, edhe këshu i ruajta unë ato letra. Unë i mburesha se të kam quar letra, dhe më thënë, a i mburesh të ti, dhe më thënë, nuk më ke shkruajtë letra. Nëse do të më bëni dhe shaka. E luftës që më ka bërë shumë përshtypje është letra kur flitet për çlirimin e Tiranës. Mënyra se si ju i shkruani Enver Hoxhës për frikën tuaj se mos Tirana nuk ishte përgatitur, po. Nuk ishte përgatitur dhe mënyra qartësia e Enver Hoxhës në mënyrën se si do sulmohej Tirana, si do çlirohej, si do merrej Tirana. Do një letër mes dy dashurore që në fakt flasin për një operacion. Po, ashtu ndodhi tash, pse ndodhi kështu? Tash në përgjithësi, Emberi në letë duke marrë parasysh moshën, unë në fillim, një vajzë 20 vjeçare, i kërkoja letra më shpesh, më të gjata, edhe letra intime, dashurie. Në më thënë, sa ai në një moment, në ose nuk shkuan të fare, shu, po në më thënë, shkuan të letra jo për punën, jo bile dhe me kritika. Në më thënë, jo shtypi që janë ato psimite që nëzini, se punonim Tiranë, ne vendzini më revista, ato buletinin e ditët, e të tjera, ose për rase të tjera, kështu. Por, nga ana tjetër, unë, ja, për atë letrën që thua ti, duke parë, a i më shkronë, po, këtë desha të dhe, që, mo i verë, thoi, kam në letrë të ashtë, po, unë nuk jam kolegjen, do me thënë, nuk jam gjimnazist, do me thënë, ti duhet të më kuptosh, po dhe i pasaj më kupton të mua, po, edhe u bo gjimnazistë edhe më kejtë edhe më bo në vile, ti e di. Kështu që edhe unë pastaj duke marrë para së që ama kështu duhet, më thërë, unë fillova të shkruaj se seriozisht. Dhe ta shi të them të drejtën ajo letra që a i bënd të Tiranës, se si të lirot, të qliro Tiranës, se kështë e kapituluar, mundësia qlirimi Tiranës, se mund të zbarkojnë aleatë dhe kështë arë në pejzë. Kurse unë të shi, në nga time, jo si e qarkorit, por do më thënë, i bëja letër tjetër. Do më thënë dhe i shpegoje që një Tirana po zjen, se vërtet ishte prishte një ashtu, por njësit e tona, guerile, nuk janë në gjëndje të përndimë, mos të logariste shumë ndimë për forësat të ushtarake partizane që do të futëshin. Edhe është një letër që unë i shkruaj si thuash, ke qenë në atë moshë jam unë, një komandante të përgjithshëm, se nuk ishte personale, ishte ashtu, komandante të përgjithshëm të shtabit. Tash e veri, natyrisht, se një ditë më para më kishte bërë një kritikë shumë të rëndë mua, se ishte e lidhur me mukjen kjo, se pse nuk morët pjesë, pse më të gabime që unë s'kisha pjesë në këtë mes, por nese, edhe unë u dëshpërova shumë, edhe ai në një pjesë të letës më
gusholon mua me fjalët më të ashtu, pse i ke marrë kaq keq e tjera, tjera, kusht të do të kritikon e tjera, kusht të kritikon të do, të më thënë, por me njërë pasaj, po në atë letë shuar, të ashtu fillojmë nga druri. Të më njërë kishte, të më thënë, nuk të lidhë, të më thënë, ti të rego shumë disvatiste, të më thënë, po në fakt, ajo nuk u bë, po, jo së po se, kështu kisha thënë unë, po, rrethan atëherë dhe tila, ato nuk zbashkuan e tjera tjera. Në më thënë, letrat fillon të bëjnë më serioze. Pastaj dhe një raport kjo më kërkoj se bi gjëndjen e organizatës, bi letë, bi një ashtu qa mendimi kishe, ati i pëlqeu aq shumë, s'kam parë raport ashtu, sa ti paske, qënke në gjëndje të bësh raporte, më bëri se lavdërime. Po, një kosisht, unë me vrasjen e Misto Manes, si ishte sekretar organizativ, u caktova atë interim po, do më thënë në një formë, sekretare organizative pranë në Kospiros. Do më thënë, por e veri, me njerë do më shkruan të se ma komunikon të këto që ke edhe, me jep të porosi se si ta të jem në këtë nivel, po, mos të të rritet mendja. Do më thënë, me njerë, atë, kështu që a i ka lojtur një rol gjatë luftës për mua, se ishim dhe larë, po mendote që kjo është e re, mos i rritet mendja që do vetë grua time, ose do jetë grua time, kështu që e ka përdor të por, pas luftës pasaj. Po në fakt? Kret, ndryshe, aj, edhe unë... Ju rritë mendja? U rrita, u poqa dhe unë. Po, juve ju rritë mendja? Da, si, e kishe përkunda zi që më ka bërë mua shumë të përmbajtur, shumë të tërheqër. Që një gruaja e njeriu më të rëndësishëm të vendit? Po. Pse? Po se nuk doja të bija në sy. Edhe kjo në janë, edhe unë këtë koncept kisha për vetën time, këtë natyrë pastaj, po dhe kjo është respektuar pastaj në shokët. Ju bët gruaja e ti, zyrtarisht martesa është bërë në Hotel Dajti. Kjo është në 45-ën, në janar të 45-ës. Filluat jetonit bashkë, që nga kjo ditë. U bët gruaja e Enver Hoxhës dhe jetuat bashkë gjithë ditët dhe vitët e më pastajmet aty. I mbledhim dot në një ditë kujtimi të gjitha? Në fakt, tasëm nuk u bë. Bile edhe në shtypin e huaj është shkruetur që pritja që u dha në Hotel Dajti me rastin e festave të çlirimit të vendit dhe ardhjën e qeverisë në Tiranë, është herë e pare që unë e mveri më mori në kra edhe u shpalë, si të thuash, si gruaja e tia. Por edhe kanë shkrujtur që kjo pritje që e dasma e mveri, ta jo nuk që për dasmën të mveri. Në fakt, e mveri refuzoi të bëhe dasmë, a ne e donte të bëndë edhe motat, kishin planifikuar të bënin dasmë, Por e veri e atyre u tha, jo, tha, neve nuk mund të bëjmë dasëm, se akoma kemi dhimbje në shokve që kemi lënë në luftë, tha, nuk në bënd zëmra për dasëm. Kështu që ai nuk bërë gjë, po këta nuk hoqën dorë nga disa rite që ka zakon popullë hynë, përëndaj vendosën që të më marrin si nuse, i kërkuan e merit makinën, edhe ai nuk u dha makinën, edhe këta morën një landon, si të thuhet, një pajton të rjepur, edhe me një kalë, dhe më thënë si të ngordhë me kokullur edhe me kocka jashtë, edhe erdhën të më marrin në shpinë time. Nuse ishte veshur me një gjaketë partizane, edhe u bën ato ceremonit në mes krushve edhe më dërguan në shpinë e në vedi që sa e i kishim organizuar për të banuar. Në fakt e vedi nuk ishte farë në shpinë që të priste dhe për neve ta marish, ishte një rritë artificial se neve në fakt ishim martuar edhe nuk ishte nevojshme që të bësh, po si do qofta të bënë shkëmpirë dhe ca dhurata për nusen edhe në mes krushqve. Edhe kështu që
dasëm në Kuba, por në një ashtu si thatë në një janartë të 25-ës, ishte vit i ri, u organizua ceremonive. Harrova të them që vitin e ri, unë dhe Enveri, në mbrëmje e kaluam, do më thënë në 10-or të 31-ës, kaluam bëm sa vizita në shpinë oficerave, ku Rinia, bashkimi Rinisë organizon të një mbrëmje balë, si të thuash, ndejem pak atje, pak shkuam në teatrin e komtar, ku ishim bledhur gjitha artistët, nështë edhe personalitetet tjera të kulturës, i shkrimtarë të tjerë, dhe pastaj erdhëm në familje pak, ndojem pak, edhe pastaj u tërhoqim në ambientin tonë, në dhomën e dashur të Gjumit, ku pushonim edhe ku kemi fjetur gati 30, jo gati, tamam 30 vjetë të jetës tonë. Në 30 vjetë jetës suaj, qërë bashkërët ishte Enver Hoxha? Po është e vështirë, ta them me dy fjalë, do më thënë, ishte një bashkërët i jashtëzakonshëm, më thënë, që neve gjetëm të njëri tjetëri shumë gjëra të përbashkëta, do më thënë, ajo të rjeta tonë që dashuri, përkushtim, harmoni, do më thënë që edhe me ardhjen e fëmijëve, të them, nuk pësojti asnjë gjë se ka raste që ardhja fëmijëve, sidomos në të kaluarën, ka qenë një problem që ishte një gëzim i madh për shohë, në çdo kohë ka qenë, edhe shqiptarët edhe pushë kiznin. Por ama dihet që kur lini fëmija, prindrit nuk paraplejqvet, nuk përkëdhelim fëmijit. Kurse ka raste që në qofë se një grua nuk është shumë e mençur, atërë vjen një prerje, një ndërprerje e dashurisë, se dashurisë buri meret me punë të tia, gruaja i kushton tërë jetën, tërë vetën e saj fëmijëve, edhe natyrisht mund të vijë dhe ftoja. Ashtu ndryshe të shi në këtë kohë, po së pak të nuk kështu e ndjeva dhe për vetën time, që është një gjë, një mrekulli, që në fakt e bën dashurinë më të lulëzuar, më të bukur, më të qëndrushme, se kur qëndron bi ato fëmijë, që është një qënje për bashkët, në më thënë nuk dita shpjegoj se qëfarë ndjenja shkryon. Dhe unë këtë e kam kuptuar shumë mirë, e kam tretuar dhe mirë, gjithashtu dhe Enveri ka qenë jo vetëm një bashkëshort i mrekullueshëm, po edhe një babaj mrekullueshëm. Pavarësisht se ai ma la mua rolin e artilerisë së rëndë, si thuash edhe vetë të letës, dhe i thosha mirë, mi pa thosha unë tashi, po të ngrëzori një qikë, më thënë, bryshe e influencovë, prandaj edhe i shkonte gjithë një, shikoni maman, se është mësuse, dhe më thënë, ose bëja unë atë artilerinë e rëndë. Por janë të mrekullueshëm, përsa jo ato momentet e para, me gjithë se unë i kam kujdesur për fëmijët, i kam bajtur në gjithë për 11 muaj të tre, nuk u mërzit në asë një moment për kundër zi, zdo gjë e kemi kaluar bashkë. Me gjithë se unë mundohesha që ajë të mos të shqetsohesh gjatë këtyre kove. Po unë kënaqesh tashi, po të hymë në gjere, në mbrëmje që kalonëm, për shumë gjithë jetër, Enveri nuk i, në çdo moment të bile edhe më të vështirat, nuk neglizhoj jetën e ti të përbashkët, ose kujdesin e ti, dashurin e ti për fëmijet. Dhe do hani me domo, ose çdo të ndjelë bashkë, në darkë do të vini në orë saktuar, kalonim gjerë në ora 10 e gjysëm bashkë me fëmijit dhe jo vetëm, po kalonin shumë gëzushëm për shumë dhe i mblidhësha, ose fëmijit i bëni në i masaj shumë në këmbë dhe i lëpëdron, oho, dhe me thënë, dhe ose i tregon të Barceleta,
Bine, să ieșim de neve, grata, tu vini în ata nevele. Ete, këto qeshtin me të madhe, të më tërë, neve bëshim kurioze, po me gjitha të, e dinim që sa të shkonim dhoma tona, do të meshim veshme. Bën të shaka, dhe më tërë, tregon të ato për kurite francize, si do mos janë të famshur. Letrat që ju keni këmbyer me Enverin këto kohë, tregojnë një njëri që gati-gati nuk njetë, një njëri të panjohur për mënyrën se si shpre dashurin gruas ti, apo fëmijëve të ti. Pse ka këshumë letra? Të shi unë thash që ishin letrat e luftës, të më thënë të në natyrës, që patën ata, kurse këto kam 100 e ca letrat, të letrë këmbimin, pas shlirimit. Të shi njëra më e bukur se tjetra është. Por kur janë shkojtë të të letra, vetëm në ato rase, kur neve kemi qenë lartë njëri tjetër. Por brënda vondit në njerë, se shkojtë e në një vizim, në pushim, të gjata, të ndërprerë, dhe më thënë janë të tjera dhe interesoshtë, se sidomos kur kisha fëmit në gjë, unë nuk mund të ndihja, asë në pushime. Shukja i pyeste, ishin qështje familjare. Por në rase tjera, unë kam shkuar dhe edhe me shërbime jashtë, ose a i ka shkuar jashtë, edhe gjithashtu edhe në raste, në 2-3 raste që unë kam qenë sëmur, kam shkuar për analiza në Vienë, në Paris, në Moskë kam bërë operacion, dhe letrat më të bukura janë të kësaj periude që shkuon të natë për natë. Në më thënë, naturisht pasaj, disa i dërgonte, disa jo, disa i gjeta. Më vonë. Këto janë letra të mamë që a i bëhesh si gjimnazist aty, të përsen. Qoftë të luftës, qoftë këto i, për mua janë thesari. Më ishmo, i vetëmi thesar, këto dhe ditaret e tia janë thesari që më kalën. Jo një tjetës. Ta shi edhe, unë nuk do të bëjtër për shkrimin. Ai edhe tradicional ishte me fëmijë, me familjen, do të themë dhe këteve ishte familjar tradicional. Se ja nuk do të shkoj më vonë, se nuk po zgjatem, të më thënë, ai mori me qlirime ose me vendose, mori tër familjen, më thënë, me motrë, me nënën, me në shëpi, kurse, të më thënë dhe me, ashtu, pasaj, naturisht, gjithë kohën tjetër, kemi qenë, po do flasim nështë në ato, se si kaluam, ato jo mbrëmje tona, ishim të jeshtë dhe koshme, mirë. Ja, në qoftë në letrat e tia ishtë një njëri pasionant, një njëri që fletë me gjitha fjallet për gruan e ti, ju jeni një njëri më i tërhequr. Në fakt, cili loj bashortës keni qënë ju? Qëfar keni treguar ju nga vetja? Cilat ishtë ju? Po, e pare unë natyrë të tilë kisha, po, si të qoftë, a ishte më ekspansiv, në më thënë, unë kam qenë më e përmbajtur. Pastaj, si do qoftë, ka lojtur ndoshta rol, që unë nuk e ndjeje që t'ja them qëfar ndjeja unë për brënda, në më thënë, me fjalë. Edhe, kurse, unë e kam treguar dhe e kanë ndjerë, jashtë zakonisht e kanë ndjerë, që unë kisha një dashuri të jashtë zakonshme, që jo vetëm kam sakrifikuar vetëm, po edhe jetën tjetër me fëmijët, me kështu, të më thënë, i isha përkushtuar krejtësisht. Lishti, nuk e di dhe flasë për së mundje në një kështu. Jo, dhe flasë një shka për. Të më thënë, unë edhe kanë ngritë këto, që unë të shkruaja letra tila, atisë më ke shkrojtur, të më thënë, por është ndoshta që ishte, unë vërtet më shumë, po ishte si, më duke si kur artificiale, ishte u dhe ishte pëstaj, kishë betur ajo, se unë edhe shërbimin që kam bërë, bërë edhe si më shorte dhe... Po në publik, ju ishit gruaja e pare vëndit, si ishit ju në publik, se si e trajtonit vetën si gruaja e pare, gruaja në rëhënës? Ta që edhe këte në publik, se neve asë nuk ishte përdorër kjo për pare. Por nuk ishte sepse unë të, nuk ishte nevojshëm që unë të shakjeroja e mberi, se a i kishte punë e ti, që i rash
kryqe tërthar, gjithë Shqipërisë. Edhe unë kisha punën time, kisha fëmijët për të kujdesur, kisha filluar studimet me korespondencës për histori e letërsi, kam mbaruar në pleqëri, bëm këto. Po si do qofë, donim të kishim nivel dhe këto e bën të gjithë shokët, shumë nga shokët. Pastaj përveç kësaj, si që thash, unë kisha dhe disë njësë mund të kam vojtër nga tamësi që si thosë popullit. Të ndërpres pak një moment, sepse më bëm, më kujtohen letrat që Cia ka nxjerr tani, kur tregon se si gruaja në Verogjës është sëmur dhe çfarë mund të ndodhë nëse rast të vërtetë janë ato? Po ka diçka të vërtet aty. Kjo e para, me që ma pyete, e para tregon se përgjimet i beshin dhe atere. Do me thënë shtëpia ton ishte e përgjuar, jo ndosha me aparat e këshu që që janë të shi, por dikush nga personeli, sidomos i ministrisë brëndshme dhe i sigurimi që në shoqëronte, që hynte dilte, ose që kishte lidhje, duhet të ketë pasur këtë informacion, po që ishte me dy dopjo, kur thonë, edhe që edhe për raportonte. Për shumë, rasti që aty a i e ndjerë, edhe është në djeni që e mveri, të më thëmë, po të vdiste në gjmija, në më thëmë, vdinte se qa do bënte, ajo është një gjë që a i edhe agenti e ka marrë veshtë do të ishte në një nga shoqërojësit e tyre që unë atëherë shkova në Vienë, shkova në Paris, se edhe pas operacionit që bërë në Moskë, tamë se im, ose mëlqia, të më thonë ose lëngu biljarë, se që janë kolicisitit, ato, nuk mori funksionet që duesh edhe kisha disa shqetsime. Kjo vajtëm 15 dhe, 15 për para, 15, prandaj ti edhe në ditarë mund të kesh lexuar që unë kam vojtë shumë, por nuk kam qenë smurë që të rria në shtratë, por dhe më thënë kisha shqetsime. Lidhet ishin kaq të forta që natyrisht në rase sëmundje bëheshin akoma më të ndezura, dhe sepse më vjen të thoshë mos sëmurë se unë vdes pa ty. Edhe kështu që unë evitoja që e vetë të më shikonte kur sëmuresha. Për shumëll, unë kisha kriza të forta nga kjo që thash më për para, se janë në hëllësida këto, por ai nuk e dinte që unë po kaloja këti, se ikja nga shtrati, natër, buaja një dy orë me gjithë shqetsimet që ka kjo dhimi, ato që e heqin e kanë e din që është, edhe ai nuk e dinte që ishte, vetëm kur më pa një herë që më gjeti, më erdi nga puna dhe më gjeti që më kishëron të fikët, në dhimje, u trëm, u shqetsuar shumë, edhe aji dha urdhë që unë të shkoja të vizitohesha, se aji edhe kundra këtyre vizitave, që për neve janë përfolur shumë, që bërim jashtë, për që unë kam shkuar vetëm 2-3 herë jashtë, ja, vetëm për analiza, jo për të shëtitur botë, kur i thonë. Kurse fëmi toni kemi quar shpeshneve, po jo na qefi, ishte edhe i gjë, që doktorë tonë nuk me eshin shumë përgjithsi. Kishin pasur raste që ishin të vështira, që duheshin kontroluar, edhe ishin ata që propozonin dhe e mveri ndaj kësaja, merte i natë. Për shumë dhe pravera ka lindur jashtë, do më thënë të vajzën e dytë, se mjekët nuk me eshin përsi, përse jo kishte diabetike dhe duhesh fëmija më larë të kontrolosh sa është e pjekur, kur është e pjekur. Ju e manit largë në verin nga halët familjare, nga problemet, nga sëmundjet e fëmijëve, nga këto? Komplet. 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 Unë kam pas përgjegjësi administrimin e shtëpisë, ai lekët nuk i njihte bile kur u ndrua, lekët shikonte që ja binin kur ndrosh ajo, edhe financët, do me thënë. Edhe sëmundjet e fëmijëve, për shembull, ai nuk dinte që pravera lindi dy herët me operacion, mirë, të dytën shkojti në Paris, e mori vesh dhe u sëmur, kur i thonë, për këtë që duke folë kundra doktorëve në këtë kuptim së nga bëjnë, pëse nga shqetsojnë, do më thënë, si kur, se unë të shëshë, kështu thonë, do më thënë duhet,
se, edhe frikën e kishte, po edhe nuk donte. Kështu që ai nuk më ishte kongresi dhe gjashta i cili ka qenë, pranvera lindi djalin e parë me operacion, edhe do shkoj të shoh në maternitet, jo të shoh, do të ndërë, se do vi vetë, do me thënë se nuk mund të hipë të bile e që ashtu. Ka çfarë tjetër e mbanit larg? E shumë gjëra tjera. Për shumë dhe gjëra kështu, edhe kapatelot, kur i thonë të fëmive, ato qapkëllëqet e fëmive, kur filonin, ato ishin konfident, unë isha konfident e tyre, dhe me thënë, unë kur nuk i thoi e verit para se ata të vendosin që duhet, kur kërkonin nga unë, pasaj thuaj babajt. Një detaj për cilin flitet shumë në këto kohërat moderne, korupcioni, parat, mënyra se si përfitojnë njerëzit që janë në pushtet prej parave, diskutoj për para në shpinë tuaj, diskutoj për prona, diskutoj për... Si ishin këto gjërat materiale? Gjërat materiale, njerë përse i përket prona, vetëmi rast që, njerë e mberi i tha babajt të vetë, tha të regoja nusës atë sëndukun tënë. Dhe më të nëjë kishte një sënduk të vogër, edhe ku mbanë të, ja, dokumenta që... Edhe që këshu gjërat vogëra të prishura, se duan, pse im letë më gjëgja, po i duan për ta jetimë. Të këpucve, të më sënë, që nuk jente i fusët, e kishte një mania të. Edhe kur atë në aty kishte, si duket, ato dokumentat, si po dhe, se këto kishin në Gjirokastra një fshatë të Dropullit, kishin një tokë. Në më sënë edhe që i silin, bile, nuk silin gjë, hashërë, se nuk nuk e sili misrin të prishur, është një muhabet atë që bëjnë aneja me ato. A i mori ato edhe pa i thënë që gjakë, dhe më thënë në atë kohë edhe i grisit të thërë i hodhe në gjakë. Ishi mu ka o gjakë, ha, u shqetsua, pse mo e verë, pse mo më i dojgje, që të duen që gjakë, maruan këtho të shqitë. Dhe më thënë i dojgji hipotek, ato dokumentat hipotekore për ato copë. To kishte, kishin sot fëmija, edhe ato thot që kishim sot e dojgji babaj, do më thënë së në lagja. Kurse për lekët, juve mund të keni dëgjua, në fillim s'kishim roga. Pasaj, kur vendosë rogat, ishin goxha, do më thënë, e veri merte 36.000 lek të asaj kohë, do më thënë, unë 22, kishim edhe nga 2.000 lek të deputetet që më në fund jo më në fund, shpet i hoqen ata për deputetet që ishin në Tiranë. Kështu që më vonë, u ullën vetë vendosi, i ledzoj diku. Lenini kishte thënë që zhdo u dheqes duhet marri jo më shumë se gjysma e mezatarës të punëtorit. Edhe u ullën, kështu që ai më është vetëm 16.000 lek, unë 11.000 lek, edhe njësoj si profesori që kisha në varsësi në institut, natyrisht kjo solli vështirësi edhe për familjen tonë, se kishte momente që nuk ja dishte, këtë nuk e besojnë, unë në ditare kam shkruar, dhe është shkruar e Zeza në të barë, në vitet që kanë gjarë. Po, vinte marsi, prilli, kur dilin gjërat e reja, ato fresta, ishin më shtëri, se i meshëm në dyqin, nërmare, dërgonin, parat prodhime në dyqanin ton. Edhe atje do t'i blije. Ato ne i dërgonin dhe me, të themi drejtë, me kasa i dërgonin prodhimin e parë të frutës, njërës qëshis, rushit, një gjë tjetër kështu. Por e më veri kishë bënë, ashtu, vetën. Vetën, po, se s'po gjejo fjallën, do më thënë që në asë një mënyrë të mos kranonim zvrata tila dhe qonin dyqan, thoshe. Kishte shok që nuk janë dilin fare, edhe ikën nga dyqan, i blenin për jashtë. Por kishte muaj, ja në këto disa muaj këshu, kur kishim shpenzime më të mëdha, që unë nuk pagoja qiran një muaj, dy muaj, në më thënë dhe e ndjeja vetën në faj, edhe shkoja të përgjese që ishte një nga antarë të beros, një ko ka qenë Manushi, një ko ka qenë njeri nga antarë të biros, të më thënë. Edhe i shkoj, Hakitoska, shkoj edhe i thoshe që nuk jam në gjëndje këto dhe do pagoj
Ashtu. Edhe, naturisht, Boshu nuk mbetesha, po e veri, me qise këtë nuk e dinte në fakt, të më thënë thoshte, qiko, më së futesh në Bosh. Po pse urente Boshën e në veri? Se urente edhe në shtëpi, po urente edhe me jashtë, nuk do në të mërë të Boshën. E kishte në gjakat të gjirokasës, si tur, a i Bosh, jo. Për shumë dhe të shë e ditet që a e në Boshën, është del, je sklav, si tur, shpasaj, sklav. Edhe ashtu ndodhte. Do me thënë dhe ju edhe veqës... për Titën kur ndodhte, gjithë një përmonte që po, do me thënë Tito ashtu, po Kosovarët duhet të dinë, do me thënë që po bëjnë ka që borë edhe kanë thënë ata bile që o bobo që janë fëmija në barkë të nënës, do me thënë që kur do t'i paguaj unë këto. Një udhëheqës do me thënë ka dhe karakterin e vetë, edhe të qytetit që linë, dhe karakterin personal të mënyrës e shësilë. Jo, ato ishte famshme jo, pasë se aji ishte dhe anekdota dhe në familje që të regon të aji, do me thënë se sa kanë qënë kursimtarë. Ta shi ato edhe lavdëronte, që jemi të tilë, një koqirë, etjere. Librat edhe mbrëmjet tuaja, mbrëmjet bashkë të dy, kur të gjithë largoheshin, janë dy momentet më të rëndësishëm të bisedave. Mes njëri tjetërit, librat në krevat dhe bisedat para se të shkoni në dhomën tuaj. Që ka ngelur në mend që u merr malli për atë kohë dhe kujtoni? Njëherë për librat, unë thosha me të qeshur, do me thënë, dy shemrat e mija janë duhani edhe biblioteka. Do me thënë, sepse aji kur njëherë nuk më dëgjonte, bile ku ledzova një gjërë që i kështë thënë njëri, që ka shkruj të kujtime të ditë që po grindeshëm edhe menëzhmijen, se i bërë një vërejtë të erdi keqë, tha, më thënë, grindja me tërë nuk ishim, ne nuk ishim grindje, nuk dozë në gjërë atë, më thënë, në familje, për fëmijit, për një masë që duesh i marë, ose ja, po me duhanin i bia shumë në qaftë, më thënë, mod. Sa thoshtë në një me lëmë të shirë, për kokën tënde e kishte zakona të nëma, o derbardhe, për shumë si stonë që rëkastit, lemë rahatë të shqe. Aje e la vetëm kërë së murë, e la vetë kërë i thonë. Kurse bibliotekër, hajshim për këtë gjësë, se unë shkoja merja libri, dhe pas e kur e maroja, nuk dhja ku ta dhe, sepse e para kisha harkuar fjalla vjetë, por aje jama shpesh si pushim të ti ose si relax, kur i thonë, ishte që i ndronë të vendosjen e librave. Herë tematike, herë ndryshe, dhe unë pas taj potike e lëvizur, dhe aji aty protestante situatë, ose më kritikonte, dhe më thënë, që a jam unë bibliotekari tënë, dhe më thënë që të të gjej libret, po nga nga tjetër kishtë, është tjetër gjë pastaj, edhe këtë lidhëm me këtë qështje, me libret, kur ndodhi zbulimi i diabetit, aji mjeku i ti, ta do lëshë është, po ishe mu në prak të kongresit të partijës atërët, kongresit parë, e ta po, do lëshë është i punë, ta bëdhe ta, do shkosh në shko në pushime, jenë vete, i ta, si do shkoj në pushime, ta unë po, mundje nuk e fuz do të në kosë, nuk betet në kasafortë, më thënë, unë jam i prekupuar. Ose, kur i thoshe që bëj një pushim të përkoshëm, e thoshe, jo, e bëj më mirë këtu, se këtu kam fëmijet dhe bibliotekën. Edhe unë i kam qëtë si shemëra të mija këto, do më thënë, që aji i donëte në mënyrë të jashtë dëkoshme, këtë dua të themë. Edhe kur vinin libra, se i vinin edhe në Franca kishin një zakon të mirë, ato Ministria Jashme në prodhime më të mirë, që ne në humbë fare pasaj se e vodhën bibliotekë, ja dërgonin e verit. Sa libra kishte biblioteka në Merë Hoxhës? Kishte gjerë 25.000. Libra? Dhe më thënë, po, ama jo, të gjitha, jo të gjitha jashme, po kishin se dhe rusët në dërgonin neve. Me gjithë se, unë mund t'i shkletoja, po nuk them se, Ledzonit frëngjisht, rusisht? Unë po, frëngjishtën e kam, italishtën e më mësove në 8 vjetë shkollë italian dhe betë, si gjithë shqiptarët, të më thënë, që s'kam asë një pengesë, si të thuash. Frëngjishtën e kam mësuar si autodidakta, se në shkollë bëm vetëm një vitë e gjysë pasaj kur erdi okupacioni hoqi fare, unë e kam mësuar vetë. Naturisht e praktikova pasaj me enverin,
në bisedë, jo me mësime, domethënë. Edhe e përdorim edhe para fëmijëve, të cilët më pareshin shumë kurioz pastaj se çfarë tha. Çfarë tha atë po. E sillte në shtëpi. Edhe rusishtin unë mësova për të folur, për të lexuar revistat, që mesha unë revista Ogonjok ka qenë atëherë kështu, por fare për shkruar, nuk ambientova kur me ato germa. A i silte në shtëpi problemet e ti e në veri? Ka pasur njët? A, një nga gjërat që kam vlerësuar shumë të ai, është se ai në shtëpi nuk i solli, nuk i silte gjërat e prekupacionet e zyrës, të më sënë. Qoftin këto të mëdha politike, qoftin e kështë kaluar. Në të dy rastet, për shumë, na njëra edhe kur hanë bukë, fillon të të tregon të se që ndodhi në zyrë, kush i erdi në një kjo, na njëra unë me që dhe ishte të sëmure dhe lotesh, i thosha e bisedojmë, lërë të ashtë i ha, dhe me thënë, qlodhë një qikë. Por, dhe me thënë, rrath kam marë, për shumë dosjet, 2-3 raste mbaj mënë, kur ishin mbledhja Moskës, që do bëhesh mbledhja ku mbajtë qëndrim, a i përvendimi është i vetëmi rast, jo vetëm që i në shpi punon të ditën e natën e dhe më thënë një kohë të gjatë, sepse i dukesh një vendim shumë i zoshëm për të marrë, dhe më thënë korrigjo, stër korrigjo, që Ismail Kadareja i ka parë ato materialet ashtu me ato është i vetëmi rase. Rast tjetër ishte kur duesh vendosë për shumot që s'ka shumë rëndësi, për vëndin kishte edhe politikisht, se gjerët i shikonte edhe politikisht, është për hidrocentralin e Skavic, sepse jo vetëm ishte i vetëmi pase që organizonte tërë sistemin ashtu hidroenergetik, por ama kishte, nuk kishin para anën, a i shikonte anën politike. Politike ishte se Peshkopis që kishte tokat më të shëndechme edhe më të mira, dhe më të i futeshin në nuj. Një, ana politike që do ndodhë me këtë popullësi tradicionisht të pasur, të mirë, dhe më thënë punëtor shumë, një, edhe dyta, kufiri me Jugoslavinë, dhe më thënë, edhe si kur të kishim rënd dhe akor që do të marim dhe andej tokat me, po do pësar shumë. Kufiri, në më thënë. E në fakt, a i su bë për arsye financiare pëse, po edhe këto kishin rol. Mirë, po a i nuk vendosë dot për këto, në më thënë. Edhe gjerë vonë, unë kam folë, kur u folë, pas kësaja, njarë, vonë është folë, unë kam marë Farëndin Hoxhën e i themë, ba më të sa është diskutuar kjo një, me gjithë e të ashtë ishin rastet ndryshe. Po për, kur u diskutua për fenë, për shumë, për faktin që në Shqipëri, Shqipëria do shpallej vend ateist, kisha xhami të prishën. Ishte një vendim personal i Enver Hoxhës, keni qenë ju e dëgjonit kur ai fliste me ju? Ishin në fliste në darka për këto vendime, vendime të rëndësishme për Shqipërinë. Ja, ja për këto është folur, për shembull kur ngjau. As unë as ai nuk dinim për një gjë të tillë që po ndodhte. Është rast i tillë, ne kemi thënë dhe është kjo është e vërteta, që iniciativa u mor nga poshtë. Domethënë, natyrisht, sekretari i partisë të Durrësit, për shumë, nuk është se nuk e dinte dhe ndoshta dhe me shkollën e Infrashit që mori iniciativën, kishën rënd akord dhe bënde se këto gjëra po bëheshin dhe në Kinë, fjallë vjenë. Në më thënë, deshtë të ashtu, që nuk ishte e lejuar një gjë të tillë, një vendimi tillë gjërë këtu. Mirë po, një anë tjetër ishte e mberit që shumë gjëra që mereshin iniciativë nga baza, për shumë gjëra, ja dhe për kooperativët, për shumë që donin nga kooperativë të këthjet ndërmarje, propozonin, zgjate shumë që me shumë kujdes të bindeshin që atë të mos e bënin fjala vjenë ose në një rast tjetër. Kështu që respektonte dhe në çështjen e vendimit, pasi kishin filluar të bënin këtë aksion, Enveri edhe me Ramizin, do me thënë që bisedonin si sekretari të sektorit ideologik, do me thënë, si t'ja bëjmë kësaj punët ashtë, do me thënë, si t'i kundërvijemi rinis në këtë gjë, se fundit, kish një vlera jo se është që është e edukimit ateist, do me thënë.
Mirë po, edhe në fund vendosën që ta aprovohet një gjë të tjetë, është tjetër gjë që baza shkojti në ekstrem pastaj, vetë. Dhe ashtu e kanë të neve, dhe më thënë. Me gjithë atër, kurse e më veri, edhe në fakt ka shumë ndodhi, disa ambjente nuk u prishën, u transformuar në ambjente kulturore e tjera, kurse urdhri që dha e më veri të mblidhen të gjithë ikonat, ajo krijoi bëri mundësinë që të hapet muzeu i ikonave në Kosh. Po që e bukur se kur shkuam një herë në Kosh, edhe dha muzeu ka edhe që ti pri, ishte në një kri, kishë, që nuk u prishtë dhe u bë muze. Po që të mos duket nga jashtë që kishë, e kishë bërë me mure, me këshu, ta mamë si një nga jashtë ishte si dhe. E se i kritikoj ti ata këshu. Nga ana tjetër, unë personalisht, asë jam fare, do më thënë besimtare këshu, se jam një atë ishte... E pa ndrejshme. E pa ashtu... Darwiniste, kështu, duke filluar shkencën nga shkenca e Darwinit që në rinin të hershme time, por nga ana tjetër kam qenë dhe jam tolerante në këtë drejtim. Vinte tezja time në shtëpi, rinte te nëna time, se nëna rinte me mua. Falesh 5 herë ditë se kisha ardhur nga Dibra, jo, i ruante ata. Me diferencë të madhe me nëna. Nëna e kishte lënë fare këto gjëra. Jo vetëm që s'falesh me kohë, por edhe kështu si besim, edhe i thoshe që lere, në qofë se do falesh, rri në shtëpi edhe hajde të bëjmë muhabet, ose pos hëngre që mbante Ramazan, mos hajde fare, thoshte. E kështu që besh në shtëpi time edhe, kur edhe e dija unë që njerëzit besojnë, bëjnë ashtu. Pasaj, për shumë, për të qeshër, thoshim dhe këtë se më veri, natyrisht, as afrosh me para gjykimet, por ama ditë në verës dhe të a bënde fëmive vetë, të më thëmë më gjeti mua të më ndafshë të ku që barë dhe e u a vinde fëmive, të ju thoshë se ashtu, e ca rritët të tjera të ditës verës për shumë, u e verë do të kritikojnë sikur ashtu, sikur je besimtarë. Në fakt nuk besonte, në verë Oxha nuk ishte besimtar. Nuk besonte, po i respektonte këto ditët. I respektonte. Në mënyrën se si a i vendoste, qa njëri u, qfar karakteri kishte? Ishte njëri që e vendoste dhe nuk kthehej më mbas, apo i rishikonte vendimet e veta? Më ishte njëri qarë që u dhejtë? Para se të vendoste, njërë nuk vendoste vetë. Kjo duhet të kuptohet që në kohën e partisë tonë, kë vendimet mereshin kolegjalisht. Natyrisht, në më thënë, a i e propozonte, në më thënë, pasaj a vinte këshilli ministri cilë të propozime, për plani, sa gjëra kishte plani halësit, nuk vendose vetëm e veri, por edhe për qështet të mëdha strategjike e tjera, në më thënë, ato mereshin në mënyrë kërëvoj. Por e veri vetëm kishë këtë gjë që reflekton të shumë para se të mereshin. Edhe për këtë, jo vetëm konsultosh me shokët, po unë nuk kam pëse ta mohoj të më thënë që besedon të si do më thënë, unë isha një shoqe vjetër, lufte me përvoj, të më thënë politikisht, kështu që besedon në këto qështet, politikës jashme, të qështetve të vëndit, unë e kam thënë edhe herë tjera, që për mua tabu ishin që e kësha marrë vesh që s'ma përkisin, ose më kështë dhënë të kuptoj e vere, se aji nuk e zinë dhe ngoj, ka qënë ministria qështet të këshillit të mbrojtjes, jo të ushtrisht në përgjësi kështu, po të operacioneve, të planeve, edhe të këshillit të mbrojtjes, edhe sigurimit. Ato ishin mullimi, zbulimi, të më tjetë kur një jasni qështet që i dinte e pasaj tërë popullin, diversante dhe tjerë, po që të më thotë që kjo bënë, këto po përgatite, këto... Ato nuk ishin fare. Po gjithë politika tjetër, sidomos e jashmja njerë, ndërkombëtare, ose lidhur me Shqipërinë, ato diskutojnë, lexoheshin në dy herë në ditë ato agjensitë telegrafike. Do të thotë nuk flisnin për sigurimin e shtetit, nuk flisnin për dënimet, nuk flisnin për internimet, to nuk përmendeshin. Vetëm prandaj është një, vetëm janë legjenda që janë krijuar. Unë njerëz s'kam asnjë, jo vetëm unë, tash e mberi si ishte sekretar partie në presidium si ishte, por nuk them unë se nuk ishte në djeni për disa gjëra që bëheshin. Nuk
kush, nuk se mund se ishte. Po për mua një herë kot më, për, kot më ashtu, është legendë vetëm, shpifje dhe më. Kurse, që vendoset pasaj ishte si pas rasi, këndi. Baza këte neve ka qenë më konservatore, jo më konservatore, se nga vinte ki kuadri që drejton dhe vinte nga pshati në lufta, niveli kulturor ishte ashtu, edhe përgjithsisht më shumë stigmatizosht në sektarizmin, do më thënë dhe konservatori. E veri jo, e veve vetëm se une përmënd gjithë një, një shpreje të një ministri të jashtëm të famshëm, të shi, se s'pam kujtot minutë emri, që ka thënë la raison d'état, c'est la raison qui ne comprend pas. Do më thënë, vetë arsye nuk kupton, më thënë, arsye dhe shteti. Kështu që une gjithë një kam menduar, e mërin kështu e kam përfrytëruar, që në gjithë vendimet më të vështira, ekzekutimet për shembull ose dënimet, kështu, është që i ka bërë si i burë shteti, i detyruar të bëj detyrë. Por në shpirt, në formim, në ndjenjat, a ishte shumë i prekshëm, shumë i ndjeshëm. Edhe këtë kjo jo, edhe motivuan, të pa i kështë vendosur. Ishte edhe kalitur në, në këtë drejtim. E të vim të këto vendimet me që, ja, ka përsejmë kështu, a i reflejë edhe me mua, mund të bisedonte, por pasaj shtronte dhe, dhe kishte këtë pasaj. Që a i kur vendoste, dhe pasaj kishte raste të moment që njiste, a i në moment e jep të vendimin. Jo, aty pasaj këtë vlerësoni shokët, se për shumë, ata nuk ishin në gjendje. Nuk ishin besim në vete, nuk ashtu. Jo, a i pasaj edhe dinte detyrën si duket, por edhe nuk ka më gabuar në këto vendim, në asnjë vendim. Qofte edhe më të mëdhat, qofte me Krushovin, qofte me, me anijet, me ato nëndeset, qofte një tjo tjetër, kështu. Kur merte, gjithë vendimet vetëm të ndalojmë tek një vendim, nuk mund ta tregojmë gjithë historinë e Shqipërisë, është e pamundur, po për shembull prishja me Kinën. Ka bërë debat në shtëpi, është folur në shtëpi, është treguar, tregonte Enveri, ka qenë nga momentet më të rëndësishme për ekonominë e Shqipërisë, ishte gati e pamundur të ndodhte. Jo, çështja e Kinës ka qenë krejt e hapur edhe objekt i përditshëm ose ashtu në bisedat. Po vetëm se unë, duke se kam thënë diku në ditaret e Enverit, Kemove, se unë nuk i shikoja ditarët. Ne bënim ditarët, të dy kemi mbajtur ditarët, dhe i kemi. Edhe nuk isha interesuar, si që është dhe regulli, po ta marrë, s'ka që. Por në një moment e me tha ullu këtu, të të lezojnë diçka nga ditarët. Dhe, po, mardhënje tona me kini ishin në kult të mardhënjeve të mira, edhe ai më lezoj se si e gjukonte se si politikën kineze, se kishin disa gjëra edhe të tjera, jo me unën, jo me, me oke benda, më thënë, me bashkimin sovjetik, të disa pikpamje të Maos, me Stalinin, për Stalinin, edhe më thënë, edhe, jo për Shqipërin, nuk ishte çështja për Shqipërin, po për filozofinë e tyre, jo qeverinë, edhe vlerëson të quen lajnë aty se është i vetë, me thështë që kupton diçka nga çështje ndërkomtare. E kritikon të, si të thuash atë apatin, ose pa vendosmëri në marrëdhënje ndërkomtare, gjithë kjo fuqi e madhe, kështu. Edhe të, a i lexon të, dhe unë, vaa, hapagoje, vetë, vaa, verë, po si kur të, të ashtu këto, të më thëmë të legjoj njëri këto ashtu. E, ke letërin, dhe është aty. Pasta janë botuar të tëra. Ja, gjithë këto i kanë, edhe nga këto dollën 3-4 libra që janë aty ose këtu, shënime për Kinë. Nga ditari politikë. Të më thëmë, aj, e kishë pasaj këto, që natyrë të ti nuk i përkiste, thotë, o, oh, duesh këj vënd i vogël të bëj këtë kritikë, pa i vënd i vogël, luftoj ti edhe në OKB edhe që të pranohet dhe vetëm në insistimi që e bënd të mbante të gjallë, unë jo. Po
Kjo fuqi e madhe, kuriton, edhe ata sot e sot se erdhen më morën filmu, ata shi, kineze. Kanë marrë një film ata, edhe të flisë se vetëmja dëshmitare për marrëdhëniet me Kinën, se jem, që luftuam të futet si antare, që të, se po bëjmë, po kalojmë, jo në biografia, po kalojmë në... Jo, vërtet, më intereson kjo, sepse ju jeni njëriu që njini më mirë në Verogjën, ç'ishte kjo ndjeshmëri e tillë, kjo krenari, kjo mënyrë të... edhe pse i përkiste një vendi shumë të vogël, e trajtonte sikur ishte udhëheqësi një vendi të madh. Në një kohë që quhej marrëzi, prisha me Kinën, prisha me Bashkimin Sovjetik, me vende të mëdhenj. Jo, e para njëri ishte interesi i vendit. Domethënë edhe i kombit. Ja për shembull, lidhur me Kinën, nuk është çka ata e prishin jo neve. Por ama pse deve insistuam në lidhur me ndryshimin e politikës dhe me propozimin që na bënin ata që ne të lidheshim në aleancë me Jugoslavinë dhe Rumaninë kundër Bashkimit Sovjetik, ne ishim prishur kundër Bashkimit Sovjetik, por nuk na levertiste që ne të lidheshim me këtë. Po pse Kina kishë po ndryshoj politikën pas Nixonit, dhe më thënë që bëmë dhe letër për Nixonin, që u bë objekti prishjes ose i rezervimit të tyre ndaj nesh, se ata e panë që neve nuk mund të ndjekim në politikën me aleancën me Amerikën. Nuk po për ndjekim. Dhe ta shi ato hoqën dorë nga Shqipëria që do e donin si bazë në Evropë për përhapjen e gjysë ekonomike e të tjera në Shqipëri, dhe filluan të afronti. Dhe neve, gjetën se bep, tha ne kemi hashim me Vietnamit, dhe me thënë juve, nuk mund të japi më, kurse ato kishin që pa para në qonin e avion, në tankset, aqë se kanë ardhë, që kanë ardhë shumë të tepër në Bashkimin Sovjetik, por nuk u japim dot neve armatimet e rënda, se ne jemi hargjuar me ato, pastaj shumë praktike që ju t'i meni në armët e Jugoslavisë, në kjo aleancë kundër social imperializmi sovjetik. Po mirë, si do bëshim neve pas gjithë atyre historive, marrëdhënieve me Titon, do më thënë, edhe me përgjithsisht, edhe çdo të bëte Kosova, ku shkonte, ku venin, si bënim ne me Kosovën. Prandaj s'mu të pranonim një aleancë të tillë, se asë nuk e gjeni me vënd që t'i kthehet kundra. Do më thënë dhe se bëri gabime, për shumë ishte një delegacion japonez, Mao i tha që juve mund të rishikojmë, do më thënë, kufirin me që keni në Bashkimin Sovjetik, do më thënë, ishin atere, kanë një problem ato, në lidhë me disa ishuj e të tjera. Do më thënë, po mirë, vërtet ne jemi kundra Bashkimin Sovjetik, po ta që fundi Japonia është tjetër kam. Më thënë, edhe nuk ishte e mënqur nga kjo anë, nëse su bë asë gjë në ajo të anë, po. Dhe më thënë, nuk ishte, ishte e kritikushme. Në një, ishte një delegacion që mbeti bilet, që s'po jepni Spiro Kolekë me ekonominë, ishte për të marrë të gjërë, nuk për asho. Edhe aji për shkohet të po ndryshoj emrin e një, hoqë emrin e ti, në një hidrocentral, dhe vuri emrin e Maus, që të bësh Maus. Kur ishin në Prishevë, mirë, po donë të barë, sa shumë, po pëse do hiqet, është shumë e thënë ajo, do më thënë të hiqet e emrit, tënë të dvjetë, lere, tha me të qeshër, tha se ju pëlqenë atyre, tha për një qikë, për Maon. Maon a i prapë, tha shë Maon a ka mbështetur, a i, se ishte sidomos njëri që meresh me ekonomi, që nuk e donë të Shqipërinë dhe e pengonte, po Maon e zite, pëse hapte rrugën. Po pas e ndryshuan dhe politikën, jo Mao, po qënë lajë, tjere, edhe të nëzë opini. Kur e rëdi prishe e madhe, qëfar tajnë Verogja? E, dhe më thënë, ja këto në nga gjeti në, po, ishim po gradesa tere, naturisht e rëdi dhe mizim duke të akudon, edhe prurja të letër, edhe e tha këtë shpreja. Dhe më thënë, e priti me qëtë si, tha, malet tonë më të larta. E përdorte këtë karë, kjo në një rast tjetër, të më thënë, kur ndodhëni në i patkesi. Cili ka qenë roli juaj në 10 vitet e sëmura të Enver Hoxhës, duke pasur parasysh që një diabet 45 vjeçar dhe duke pasur parasysh faktin që flitet shumë
Se keni qenë ju që keni udhëhequr në këtë kohë kur Enver Hoxha ka qenë sëmur? Tash i lidhur me rolin tim pranë Enverit, është gjithë periudha para sëmundjes, dy fjalë mund të them, që unë bëja punën time, ai bënte punën. Dhe unë bëja punën, nuk kam qenë gjatë gjithë kësaj periudhe asnjëherë antare e një forumi të lartë, partijak ose shtetror, që merë vendime, do të thëmë vendim marse, do më thëmë, po kam qënë gjithë një në aparatin e Komitetit Qëndror të Partis, në fillim pas Kongresit të parë të partis, si drejtore për propagandën, arsimin, kulturën, në kulturë kupto, në kupto artët dhe shkencët e tjerë, për një kohë të gjatë, pastaj kam kaluar si drejtore institutit të ashtu. Dhe unë, kam bërë po të punët që kanë bërë çdo antar plenumi dhe vetëm në plenum kam qenë po. Edhe si deputete gjatë gjithë legislaturave. Që edhe plenumi me është e vendimi, ato që kam marë, janë përgjese, po janë me qindra me mira që kanë kaluar në këtë gjë. Është tjetër gjë në forumet larta që ishin dhe shumë stabil ato. Prandaj unë kam hedhur poshtë të gjitha spekulimet që, dhe më thënë, unë kam marrë gjatë sëmundjes, dhe më thënë, kam marrë vendime për shtetin e, dhe më thënë, është kreti, jo vetëm po është pak absurd, dhe më thënë, po, ama kjo gjë nuk është ngritur vetëm nga njësh do si do, ishin të tjera ato akuzat që bëhen. Kto ishin ngritur nga njësh me kulturë, me përgjegjësi, gjerë Sali Berisha, në delegacionin që bërë, ishte delegacion, se maj më presidentës dhe kryeministrën duket në Gjermani, edhe kur e pyetën për Enverin ata, i shka tha, ai nuk ka drejtuar pushtetin, tha, se për 15 vjetë, tha, në këtë kohë e ka drejtuar gruaja e tij Nezmia Hoxha. Unë e kam lexuar këtu në shtypin tonë, në televizion, këtë gjë. Po dhe më thënë, kjo bëhesht natyrisht ishte vetëm me qëllim që të diskreditosh e Enverit, dhe më thënë për të thënë që e kish maruar e ato. Pra ndaj është fare absurde. Në fakt e ka drejtuar shtetin deri në fund? Deri në fund. Dhe më thënë, të shi këtu ka dokumente, ka njerës, ka filma, ka doktorë, po flasin për ditë, dhe më thënë, që aji vërtet ishte i sëmurë. Më thënë, ose në kriza, ai bëndë jetës spitalore, bile rastet, më të mëdharë, si në fillim, në reanimacion, që i thonë. Po kjo është tjetër gjë që kjo bësh në shpi, edhe nuk dërgosh në spital, ne s'kishim edhe klinika speciale për këtë gjë, si që bëri titua që kishte në shkonte në Ljubljanë, për shumë dhe të fiti, aty ti. Por, dhe më thënë, une kam bërë një libër të tërë për këtë gjë, mi si e tratuar, dhe më thënë, edhe kam thënë aty se si e drejtonte. Unë të shi që roli kam lërë, përveç grua bashkëshorte, që si çdo bashkëshorte, unë kam bërë dhe infermierën, kam bërë edhe monitoristën, dhe më thënë që ai nuk i donte në dhomë që të ndidi. Dhe më thënë i kam dhejur tjetër, për kushtim që s'kam asë një pengë në këtë drejtim, se i kam dhejtur mbi kokë, duke matur me orë të tëra gjerë në gjesë, pa fjetër fare, unë me ditë të tëra nuk plia nga 2-3 orë, duke matur frymën, dhe më thënë duke matur pulsin, dhe më thënë sepse parashikoj e krizën. Pastaj kur kishte raste që e zinte gjumi, kishte raste që vinte kriza, afrosh kriza, atëre do lajmëroja ekipin e mjekëve e mërshin ata në dërdim. Edhe prandaj, dhe më thënë unë, jo vetëm po janë në këtë rast, unë bëhesha në ndërmjese, telefoniste, sekretare, më s'ka sepse të mos isha. Sepse isha njeriu që isha më afër. Dhe shokët kishin besim në unë edhe më respektonin. Dhe unë kisha besim të ata. Dhe për dhej ata më drejtoshin, unë kam letrat e Mehmetit, letrat e Hysniut, letrat e Ramizit. Kë ka qenë qëllimi i jetës suaj të shërbenit me përkushtimin Enver Hoxhës, të ishin bashkëshortja e tij? Me përkushtim që s'kam asnjë pengë në këtë drejtim.
Nu kam gjë. Edhe ja që doli që unë edhe si moshë më e re, unë e përballova. Si e përballuat në fakt? Dhe nuk po flas thjesht për jetën, po për ndryshimet e mëdha. Nuk ju ka shkuar mendja që do vinte ai ndryshim, i cili ju çoi në burg, i cili ju ka lënë për 15 vjet gati në këtë shtëpi. Si e përballuat ju gjithë ndryshim në jetën tuaj? Nga manastirin Laprak. Po tashi unë jetën e qma, e marë si më vjen. E ka marë, do më thënë si më ka ardhur, me gjithë të mirat, të vështirët, bile dhe shumë të vështirët. Por vetëm se nuk e kam lënë të më tërheqi zvarë. Moj. Atë e kam ndërtuar si pas disa koncepteve të mija, të më thënë. Edhe e kam ndërtuar, edhe më ka shërbyer, e them, për këtë gjë, më ka shërbyer lufta, kalitja, dhe më thënë gjitha to që kam hequr në burget, gjitha këto më bën mua një që t'jem më gjakftotë, të duroj, të ashtu. Pastaj, përsa i përket kësaj gjendë, njeri unë nuk lindë me karakter të formuar, dhe më thënë, mu të marri diçka nga gjenet e familjes, jo më i qetë, jo më gjakëndetë, dhe më thënë, por unë mendoj se ajo që ka rëndësi edhe që është vendimtare, është janë rrethanat në të cilat jeton ose kalon në jetën. Kështu që për mua e thashe që ka qenë lufta ajo që ka vendosur në karakterin tim të përmbajtur, më gjakftotë, të duroj, se nuk ka qenë letë. Lufta më bëri mua që më poshta frikën njerë, një që unë dava në familje, më poshta frikën, dhe më thënë se nuk ishe kollaj në atë moshe dhe për një herë të vitër, nuk është e letë që të shohë shokët që ke ngrën mledhe, ke që me të ke ngrën darkën, ke bërë shaka, një ditë parë me mistën, ca orë me qemalin, ca ditë parë, me vojën në mledhet e qarkorit flinim në një dhomë, si të thuash pas mbledhjet. Edhe të dëgjosh në një moment që ato vritet, sa do të rrish të qasht, tërkon, se mendove në atë kohë, e kishim shumë të vendosur që sot ky nesër vetë, në më sot njëri. Kështu që e kishim sakrifikuar vetën, edhe e kishim më për turp të dersh lotë, e s'kisht e mundësi se mund të bëje njerë, po ajo ishte kaq shpesh, sa nuk. Atëre, tuam kërë mund të shtërgojë nopullët edhe duart, por këtë konsideroj. Pastaj, unë me emberin gjithashtu kisha nxjerrë mësime për atë sfidimin e tia. Se edhe në smundje e që një sfidanti të mërshëm, dhe më thënë që i sfidoj së mundin, që jetoj edhe vojti, por edhe nuk vankua asë njëherë, ose luftë të vazhdoj të luftoj i gjerë në fundë. Edhe për shumë gjera këshu. Kur a i një ku, ju njavë më pas shkruat një letër që nisti me fjalet Enver, jeta i me bukur. Bashk me të i ku, jeta juaj e bukur, erdhën ditë shumë vështira dhe unë duat ndaloj tek burgu, si do mos. Kush ishi ti në burg? Kush, cila ishte në Nexhmi Hoxha në burg? Ta shti, unë në burgë, mos flasë për të tjere, të më thënë se pse vajta, pse drejt pa drejt e tjere. Në burgë njeri u, gjdo njeri i shikon burgë u është burgë, më thënë. Dhe unë atje, mos flasë për tjere, të shumë, se unë bëra tre burgje që më kaluan, do më thënë, më mbajtën në burgën e matë, bënë gjykin, nëjse aty prapë, dole shkuan akuzat të vajtën bumera nga tyre. Por lidhur në fund, konkluzion, si thua, kur shikon atje që ka shkrojtër të ri, që bënë, ose kur je në kontakt me ata të burgosurit, atere kriot një tjetër përshtypje. Unë kam kriuar, do më zënë, edhe duhet të apohoj publikisht, që në burë kriot një solidaritet i matë në mes njëre, pa jashtë motiveve, për cilën ata janë arrestuar edhe janë në burg. Dhe më thënë,
ka një bashkëpunim, një mirë kuptim, dim reciproke mua tjetër që më nënë më thoshin të tërë, të më thonë, mos ashtu se ishin dhe sa të forte që i linin ashtu edhe vinin ata të gjenin ujtë nga se s'kishte as ujë as gjera tjera, nejse. Kështu që këto gjera të bëjnë për shtypje. Aqë sa për shumë po tregoj një episod, si thuash, në mes shumë tjerave që janë, që në fund korridorit, ku kisha unë qelinë, ishte një i burgosur me dënim përjetshëm, si duket, kështu jo përjetshëm, me vdekje, se atëherë akoma, si duket, si ishte marrë vendimi. Edhe neve sa herë shkonim banjë, se ishin, ashtu se ishte burgi qelije veçanta, jo, se si queshin e dënimeve të kështu, edhe trëmbeshe se aji me sy të mëdhej të hapur të ndzirë si duket na vojtë ose ishte një burë malshori, një mësi malshor, dhe më thënë të tremte. Mirë po, dhe më thënë të kryonte dhe një mëshirë, se i priste vdekje. Edhe unë sa herë nuk haja, edhe përgjësisht nuk i haja ato që më bënin, më mirë buke djath e kose, ku di unë në një tjetër, kështu se sa, ashtu edhe ja qoja atia, dhe më thëmë mja dërgoja kështu. Edhe a i qatë ki, për ti ishte, dhe më thëmë, rofsh, dhe më thëmë të rofshin qunat, falemderit. Edhe, dhe më thëmë, kryon edhe a i për mua dhe unë për të, dhe më thëmë. Po, nuk keni dashur të tregoni për Burgun shumë, keni, nuk keni, ju nuk keni preferuar të fliste për Burgun? Jo, nuk kam, unë kam shumë, të ashtë, për shumë, unë, nuk ja, leqë burgosja time, ose të mamë vendime është marë pavesisht, më thënë, bëra 12 seanca hetusie që shkohan regullisht, pa avokat, se 7 avokat nuk deshën të më marim, nga frika atere. Dhe më thënë, u vendosë, vendosim më në fund të një avokat nga ministria, dhe më thënë, caktuar nga ta, që unë pasaj unë mirë kuftova shumë, më të ishte njëri shumë i mirë. Edhe që përfundoj si përfundoj gjyqi tim me ju quaj gjyqi kafeve. Por kam shkruar shumë në burg, do më thënë edhe qoftë kam hequr, edhe zunim, zuna në konë, të ashtin, me ndryshim, nuk ishte gjë tjetër e frishme, si të thuash, por unë kam hequr dhimja të mëdha, dhimja me madhe ishte kur në burg mora vesh që u zhvaros, ku foma, do më thënë, vari e mbelë që e lënduan. Edhe kjo bë, jo në prezence time, në asë të fëmive të edhe i lashë fëmit, nëse do më thënë, u burgosi liri, dhe gjova në Radio Londër, do më thënë, duke dhe gjova në mëngjes, zëndri Klemi, që vetë doli Sali Berisha në 16 tetor, do më thënë, janë momente këshu që mereshin, ishte dhe dhunë, ishte një poshtërim, dhe më thënë, dhe jo ishte si kur i rrinë, dhe më thënë, po si do kjo është më ndryshe. Po ato e thash për para që unë në fund të fundi vendosat në mos kam shkuar shumë, që mund votot jo një liber, po më shumë se një liber, me korpus e dveçante se kam burgun, edhe janë tre burgje të ndryshme, ajo e para duke fjetur për dhe, duke mos pasur as banjë, as ngrohje tërdimrin, e as bile ajrim për mua në vehar, se jo të pengon kjo, jo s'mund të dalë shu, jo ku dion, e gjerët të tjera kështu. Por, si do qoftë burgu, kanë bërë dhe tjerë burgu, që ashtë aty kryot një loj, unë s'dua të prek ato të tjerët që janë burgosër nga neve në kohën tonë, edhe prandaj unë kam vendosur të mos i botoj. Se çdo bëjnë fëmija më vonë është punë e tyre. Njerëzit presin shumë nga një intervistë dhe duan edhe këtë, po pengjet, po pendimet, po faljet, po mirënjohja. Në fakt, në këtë intervistë kemi zgjedhur të flasim vetëm për një rrëfimin tim të jetës suaj nga manastiri në Tiranë. Rodina, të falemderit shumë për këtë intervistë të fundit që më morët, edhe një kosisht përfitoj nga rasti që të falenderoj gjithë
shoqet e shokët bashkëpunëtorë të mi, miqët edhe vëllezrit shqiptarë kudo që janë, si dhe gjithë njerëzit e mirë në Shqipëri dhe në vendet mike. Më thënë, lëmë të mirë.